duke qenë ka një ciklet shumë i madh që ta shohësh një videoklip ku ti je pjesë me Gjedunjan. E po tashi kur je shumë e bukur e talentuar, mos je pjesë e videoklipit, po nga ana tjetër nuk di, ke ndonjë mesazh për të dhënë njerëzve? Përveç se ishte një qef shumë i madh për mua të isha pjesë në këtë aventurë të re dhe ti më njeh shumë mirë që unë përpara se të bëj diçka të re duhet të jem 1000000% e sigurt se jam. Mbi gjitha ke shumë qejf ti jesh ajo që i bën gjërat, ajo që shfaqet, po edhe u shfaqe këtë herë. Edhe kjo është shumë e vërtetë. Unë uroj vërtet që nëpërmjet copëzave të mia ju të keni gjetur tuaja, se në fund të ditës gjithçka bëhet për të përcjellë një mesazh të mirë dhe për gjithë ju që po na ndiqni. Super, me këtë thënie ne nisim pa humbur kohë këtu Pop Culture. Për sot shohim bash çfarë ka bërë Jesse, di që ka bërë ca gjëra lidhje me futbollin që unë smar vesh, janë fantastike. Do të thonë unë jam e sigurt që gjithë ata që janë tifozat Partizanit, tani do të çmenden, kanë momentin e tyre, por do e ndjekin mbi gjitha tifozat e Tiranës. Okej. Për të thënë që ama kësë është gjë fare. Okej. Okay. Tu kanë kanë njerëz që shajnë me njëri tjetrin, domethënë, drama. Fillojmë. Partizanin ndjekim. Çka ka bërë Jesse? Dihet që në Tiranë më të apasionuar njerëzit janë sigurisht pas futbollit. Kë më mirë se mund ftoja unë sesa një futbollist në një intervistë. Edhe sot kam ftuar Rubinin. Rubin, faleminderit që pranove ftesën. Faleminderit për ftesën. Skuadra jote u shpas fituese. Keni fituar Kupën e Art. Gjithë të emocionet tani pas fitores, si ndihesh? Ndihem shumë mirë, të drejtën është si diçka që vujtjet e gjithë vitit dhe sakrificat që bëm, gjithë çunat u shpërblyen me fitoren e kampionatit në fund dhe ishte një fund i lumtur, u gëzuam gjithë. Do ta mbash atë medaljen tashmë, ku e ke varë? Kur ti ke në shtëpi do e varë te shtëpia në Shkodër. Po deri tani ku e ke? Mban qafë? Jo. Gjithë kjo punë the sakrificë, lodhje, sa kohë shtroheni ju gjatë gjithë vitit? Ne pothuaj se stërvitemi çdo ditë, stërvitja është gjatë diku te 1 orë gjysmë, 2 orë, dhe normalisht pjesa tjetër është kohë e lirë, në qoftë se kemi dëshirë dhe mundësi, mund të bëjmë, të kërkojmë ndonjë stërvitje ekstra, por varet, do me thonë, mund kemi pas ndeshjes një ditë pushim, në qoftë se na lejon trajneri dhe kaqë. Stërvitje dhe punë çdo ditë. Po përsa i përket këtyre regjimeve, është e vërtet që duhet të mbanim me të vërtet këtë regjimin ushqimor, jo alkool, jo jetë natë, apo nuk i qëndron fare të këtyre? Është normale, sepse në qovë se ti nuk mban regjim, do pasqyrohet tek fushat, tek ndeshat, tek stërvitje ditën tjetër dhe do jetë në dëmin tëndë. Unë të kësa po kërkoja në internet, kuptove që ti në fakt ke një tashmë je pjesë e Wikipedia, sa më së nëse është kjo ku shikon tashmë e emrin tëndë, që është vendosër në shqitje. Kena në djerë në shqitje, që ku fillojnë futbolin në fakt, dhe është, kështu është profesion në jonë. Si e ke qmimin tashmë? Mirë? Mirë e me qmimin tëtë? Se ti. Nuk e di akoma sa të levizin bazë të paraqitjeve dhe nuk e di them drejtën sa qmimi për moment. Sa gola ka bërë ti këtë vitë? 8 gola, 4 në kampionat dhe 4 në kupë. Nice, super high five. Mirë, perfekte. Kush ka qenë inspirimi jo? Cila skuadër ose cili futbolist që të ka bërë dashurosh me futbolin? Në fillim kam qenë shumë i vogël, kur kam fillu futbolin, kam qenë diku 8 vjeç. Dhe gjithmonë babi më thoshte që do hysh futbol se kam luajt vetë futbol dhe do të bëj mirë për shëndetin. Edhe pastaj e kuptova që në bazë të vlerësimeve të trajnerave dhe kështu e kuptova që mund të luaja dhe të shkoja më larg. Edhe ashtu fillova, në fillim nga daja gjithmonë isha tifoz me Brazilin. Edhe më pëlqenin gjithë brazilianët në përgjithësi, por veçanërisht Ronaldinho. Pastaj u dashurova me Ronaldo, jo me Messi, se në këtë gjithë periudhë që kam luajtur dhe unë futboll, ka qenë periudha këtyre dyve dhe jam më simpatizant i Ronaldos.
Po ndjek ti dikë që ti marrësh disa, si thosh, disa gjëra edhe nga taktika që ata përdoren apo ti zgjedh thjesht komplet si vetja? Kolektive dhe në analiza individuale ne ndjekim, unë ndjek për shemë rolin tim sulmuesat që janë më të mirët në nivelin botëror dhe mundohem të mësoj çdo detaj nga ata, domethënë. Perfekte. Po në futboll, se dihet për shembull në shumë profesione ekzistojnë këto inatet mes njëri tjetrit, ndoshta edhe në skuadër, por edhe jashtë skuadrës. Këtu në skuadrën tuaj ka inatet mes njëri tjetrit? Thënë drejtën, këtë vit ka qenë me shumë harmoni, çunat kemi qenë gjithë bashkë, gjithë vitin dhe normalisht, së shte thënë që trish me 25 çuna, kupton, mund të kesh një grup që jemi i afërt dhe një grup që sërim më shumë ato, por këtë vit ka qenë një vit me shumë harmoni dhe prandaj besoj arritëm dhe të suksesi. Nuk përfundoni ndonjëherë kështu ndonjë sherr pas tërvitjes se pas një ndeshje që po pse po ta kërkova, po pse nuk mbeti më që nuk ma hodhe topin, po që një mirë. Nuk ka nga këto kështu? Jo, ka, shumë ka plot. Ka plot, por janë gjëra që ndodhin në nerva e sipër dhe shuhen aty, domethënë që ndodh aty, ngel aty si në familje. Okej. Okay. Domethënë deri këtu tek vërtiturat ka shkuar, jo më shumë se ka. Jo më shumë, jo. Okej, po të besoj. Sezonin 2018, 2019 janë ata kampionët. Për sa i përket karrierës tënde, kush është hapi që ti shikon duke bërë veten në të ardhmen? Nuk e di, them drejtën, unë këtu te Partizani jam në Uazim. Kam dhe një vit kontratë në Sloveni te ekipi Domžales. Dhe tani do shof sa të filloj mërkate, do shof zgjidhjen, do aplikoj ekipi Partizanit blerën e kartonit apo nuk do aplikoj. Në rast se jo, do kthehem prapë te ekipi ku kam kontratën në Sloveni dhe do vazhdoj atje. Okej, perfekte. Do doje, e ke dëshirë të jesh pjesë e kombëtarës shqiptare? Është një ëndër që e ka çdo shqiptar, besoj. Sidomos me që fillojmë futbollin dhe i shohim gjithmonë televizorin, ndjekim çdo ndeshje dhe ne jemi një vend i vogël, po ti je pjesë e kombëtarës, je s'ka, nuk ka rritje më të madhe. Ka vënë re që në Instagramin tonë gjithashtu nuk mungojnë dhe komente edhe nga disa futbolistë kombëtarës. Po, në fakt. Je të suportojnë. Po, palen e kam njeriun tim, e kam kushëri, kurse Roshin e njofëm gjithmonë nga bekimi, dhe me thënë. Edhe i kam shumë afër të ditë, domethënë komunikoj shpesh me ata, i kam si shokë të mi. Ato më kanë dhënë një ndihmë shumë të madhe dhe kur kam qenë në Kroaci, ato ishin te ekipi i parë i Rijekës, unë luaja me Trint dhe kalonin pothuajse çdo ditë bashkë. Edhe janë ndjerë shumë mirë me ato, domethënë edhe më suportojnë, flasin gjatë gjithë kohës si të jemi qetë, si të bëjë stërvitje më shumë gjëra të tilla. Perfekte, sa mirë është kur ke kështu motivim se to. Pak më herë të pyeta për këtë regjimin. Pjesa e stërvitjes që u stërvitën gjatë gjithë kohës, të lënë ty hapësirë për jetën tënde personale? Po, në fakt stërvitja nuk është se më merr shumë kohë nga jeta personale dhe zakonisht ne kemi bërë stërvitje pas dite, domethënë se pothuajse gjithë para ditën e kemi pas kohë të lirë. Dhe kjo, pastaj në darkë, normalisht jemi prapë të lirë pas tërvitjes, nuk është se kemi ndonjë impenjim shumë të madhë, gjithsesi ajo është lodhje me vete dhe duket sikur gjitha akumulohen të ai 2-3 orë që jemi këtu të tërvitja me çunat dhe rruga gjitha. Po, se ishte dhe pak të aktivisht deri këtu për të stërvitur. Po, mirë, rregull, përsa i përket jetës personale, ko pas, ke kështu që sigurisht që gjithë të kohë duhet të kushtosh dikujt, se familjen e kanë në Shkodër, apo jo, ti jeton vetëm këtu në Tiranë. Nuk jeton.
Unë jetoj te hoteli klubit ku rrim më shumë se gjysmë e çunave. Leon vajzat aty? Jo. Mirë, po si a bën për takuar vajzat? Dalje të tua. Mirë, perfekte. Nuk po të ngacmoj më shumë qose ke apo s'ke dikë në jetën tënde se më mirë po po ja lej gocave kështu. Ta për këtë temë. Më tregove për dhe futbolistët e tu të preferuar dhe për skuadrën tënde të preferuar. Tashmë ti je tek Partizani. A ka qenë Partizani skuadra jote e preferuar para se të vije këtu? Për sa i përket Shqipërisë? Në fakt unë jam rrit dhe jam formu si futbolist në Shkodër dhe normalisht tifos kam qenë gjithmonë me vllaznin. Edhe vitin e parë që luajta si profesionist isha te vllaznia, te ekipi ku rrita. Edhe është normale t'jem tifos me vllaznin, domethënë, ndërsa për Partizanin kam pas gjithmonë simpati, domethënë, se ka qenë një ekip që pavarësisht se ra në kategoritë më të ulta u ringrit prapë dhe doli kampion, domethënë, pas 26 vitesh. Është një nder shumë i madh për ne dhe krenari, domethënë, që arritëm ta kthenim në majat e futbollit. Okej. Okay, perfekt. Që ti bëjmë dhe çunat e risat dhe moshën e re në kryeqytet dhe tifozën e Partizanit, se ka shumë e Tiranën. Perfekt, mirë. Unë di një thashë them për ju djemë të futbolit. Dëgjoj gjithmonë që djemë që luajnë futbol janë shumë të turpshëm. Se vërtet është kjo? Edhe shumë fjalë pak. Varet, nuk janë gjithë njësoj, ka edhe tipa që si përshë goja. Ti të kushën? Duket se tek ta turshmit. Ma shumë të turshmit, po letë themi të taj mesi. Mesë, në banë, okej. Okay. Të lenderoj shumë, Rubin, që pranove ftesën, edhe shpresoj të shknaqur. Edhe unë zakonisht në intervistat e mija, ju japë mundësin të ftuar vetëm që t'japë një mesaj, fansave që i ndjekin, edhe së të mos moshave më të vogla se ti, sigurisht ndiqesh shumë edhe nga fëmijët që kanë pasion futbollin. Çfarë do të thojë ti atyre? Unë do të thojë që të besojnë gjithmonë në vetvete, të ndjekin ëndrat e tyre dhe me punë dhe përkushtim mund të arrin çdo gjë. Ti do të thonë me punë i ka arritur dhe vetë, këto vjen. Suksese atër, vazhdo puna bërë. Happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, bon, kur në jetë më kështë mama nga që do të dilja në televizor me show, lodra fëmijës. Këtë të lodrat e fëmijëve, pse provohen që ti këtërë, po ka këshu nuk është gjë mirë, të mësojnë fëmijët që mund të shkoj trupi kështu, gjërat të tila. Loven. Mos loven, dhe këtu dëgjuaj një zë shumë familjarë për gjithë shikuesit e Pop Culture, sepse ajo, e cila ju shoqëron në Top Albania Radio, e cila më shoqëron në Top Albania Radio dhe e shoqëroj në kafe të ndryshme, Joni Daniskovi. Mirë se ju gjej. Do i përplasja dhe unë duart në momentin që po këndon të Kelvi, po i kam të zëna aktualisht. Tjara, do më sjellësh rreqet të tjera? Gjendën me fëmijë. Në fakt, jo më pot ka dy njerëz të tjerë në studion e Pop Culture, që janë dy vota shumë të bukura, që janë Lidia Kutrat e Jonidës, që për herë të parë dalin ekskluzivisht në Pop Culture, kështu që Kjara, tash unë brakimin e parë. Domethënë, Tjara, Kjara po me të. Tjara dhe Mia sot kanë ekskluzivitetin në Top Channel, edhe dhe mbajmë në gjitha më shtëpën këtë momentin. Njoshe? Kërë të gjithë po mendoja, dhe më thënë, jemi një brezë, kemi shumë pak kujtime sa i përket të fëmjëris tonë. I kemi ca foto të Skënderbeu. Shëtërbani. Mos qani. Përsa që e ma të tjetë që ta shumë shbeten dhe pas shumë vitesh, kur ke që në i studio televizive. Dhe Tjara, ndërkom është është trombër, këptoj Tjara. Tjara është prej temperament shumë të lezeqëm, unë se kështë takuar në njërë dherë më sot, mjene kështë takuar më përpare, mjene është sociale. Tjara është pikë shumë... Mjene sociale, po është... është të pjetë në botën e vetë, Mjusha? Mjusha, po të pjetë dojnë, apak. është dhe bëhet të piktore, kam përshtypjen, se ma ta pak më parë. Dhe një është nga ato fëmi që ndryshon version se që do të bëhet në jetë brënda muajt. Njerë do të bëhet prezentusa,
Pastaj parukiere, superheroin dhe doktoresh. Të treja një herë. Edhe superheroin, ëh? Yes. Edhe pastaj së fundmi, domethënë sot zbulova që do të bëhet dhe piktore. Vagina ka qenë një moment shumë interesant në intervistën tonë të fundit bashkë, që ju tinë mamën, kishte deliqeni bashkë me Elonën. Të dyja juve ishit pak hylli vogël, ishit pak shtatzën. Elona e fiksuar me detaje gjatë shtatzënis, ti më pak atë aso kohë, e? Më pak, sepse isha e përgatitur nga e para. E stërmundova vetën shumë, sterilizo këtë, dhe kuptova i që, okej, duhet i marrin dhe ato mikrobet. Pra nuk është jameti që kjo lodra pora në tokë dhe tjara e fut në gojë, nëse nuk ka kaluar 30 sekondshi, nuk ka problem. Okej, me mirë kam përshtypjen se ke qenë dhe ti kështu manjake sa i përket këtyre gjërave. Kam qenë edhe me ushqimin edhe me kujdesin gjatë shtatzënisë, me tjarën jo se nuk isha, domethënë kam qenë e fiksuar, por që jo deri në pikën e çmendurisë totale, që nuk duhet ta ha këtë, nëse më haj, do e haja diçka. Çfarë janë këto me zemra ime? Ku do t'i vëmë ne këto tani? Më pëlqen kur ka fëmijë në studio se bëjnë çfarë duan ata. Ku do t'i vëmë ne tani? Miushe, ti do vish të ulesh me ne? Me që do të bësh prezantuese. Do prezantosh pak me dojnën, ke shansi e sot. Sepse nëse pyet Mian, ti në të ardhmen tënde do kesh një emision tënd, i thot po do prezantoj me dojnën. Okej, po ke mamin prezantuese, jo. E dua me dojnën emisionin. Jo me. Ti ndërkohë që ti merresh me Jonidën dhe fisi për gjëra të rriturish, unë po shkoj me gocat. Bosh aty? Do ulem aty. Bën çka vetë gocat. Okay. Ndërkohë që unë. Ndërkohë që ti merresh me Jonidën. Jonida. Urdha. Tani unë po të kujtoj edhe një herë që më keni ftuar për një qershori. Pra, erdhi një qershori. Për pak të dona mendova shumë dhe tham që do të bëj sesion diçka për një qershorin, edhe duke pasur parasysh që kemi shefe të dy herë pas herë të klasin për detaje që i duhen showbizit dhe portaleve. Tha një ditë ta bëjmë pa showbizra dhe portale, sepse portalin e sollën këtu. Tani klasi pa portale. Flasim pak për portalin. Dhe me që jemi tek fëmijët, edhe temat që trajtohen në News 31 kanë goxha vëmendje dhe goxha sukses. Do të thotë që ata që lexojnë portalin nuk janë vetëm të interesuar për çfarë ndodh rreth showbizit, por edhe për gjërat tonat përditshme, qoftë edhe marrëdhënien me fëmijët, gjërat që duhet të themi ose jo, vëmendjen që duhet t'i kushtojmë, e shumë detaje të tjera që ndoshta i gjejnë gati nëse klikojnë. Nëse klikojnë tek portali. Sepse i gjen gati edhe me ndjeshmërinë që un kam për sa i përket fëmijëve. Jo, un kam vënë në fakt se kohë të fundit Jonida minimalisht 2 vitet e fundit janë hapur pafundësisht portale dhe nuk ka ngelur emër i përveçshëm ose jo i përveçshëm që të mos jetë bërë portal. Por kam vënë në fakt se portali që ti rjeton është i suksesshëm. Tanë do të di pak suksesin, si a dole ti jetë i suksesshëm? Tani, të them të drejtën, o jeta ime vogël ti. Ku ti amore këto zemër? Të them të drejtën, mendoj që suksesi është mos abuzimi me titujt, fakti që bëjmë gjëra kreative, fakti që shumë personazhet njohur pëlqejnë artikujt në News 31 dhe i bëjnë share, normalisht njerëzit që i ndjekin, i lexojnë, ju duken interesant, pastaj vinë vetë, vizitojnë. Kam përshtypjen që ky ka qenë një prej detajeve që bën dallimin. Unë nuk kam qenë asnjëherë, edhe pse kam që prej vitit 2001 që merrem me showbiz, nuk kam qenë asnjëherë pro të pompuarit që unë dua klikime dhe pik. Jo, dua të bëj gjëra të lezetshme sepse kjo do të jetë në një fazë të dytë, sepse nëse dikujt i duket interesant një material, do ta klikoj se zbon, sidomos titujt. Super. Ndërkohë erdhi pjesa më argëtuese e këtij emisioni, sepse do të flasim për një qershorin. Jonit, jam bën mend si e festoje dikur një qershorin. Mbaj mend ato kapelet tona me kartona, që na vinin në kokë. Mbaj mend që kam qenë pak llastic. Sepse kisha pjesën më të madhe të programit. Mund të isha edhe prezantuese, edhe recituese, edhe këngëtare. Po kam kujtime shumë të bukura nga fëmijëria. Ka vjersha të cilat i mbaj mend akoma. Është një këngë që ma ka mësuar Nusja Xhaxhaj tim kur isha e vogël. Le ta këndojmë atë këtë këngë. Që ja mësova dhe vajzave dhe djeg. Nuk besoj se është kjo këngë eksaktisht. Jo, djeg kur po ja këndoja, tha ona, nuk e mbaj mend këtë sepse ma ke mësuar kur isha më e vogël. Mia, do thuash ndonjë llaf në këtë emision? Jo, Mia po bën një lojë të vetën. Që kam përshtypjen e shpiku tani apo e bën zakonisht në shpi? Jo, nuk e bën. Thjesht pollastohet. O Miushe, si është kjo kënga që të mësoj mami? Të pëlqen ajo kënga që të ka treguar mami apo se mban mend? Erdh një qershori, erdh një qershori, erdh një qershori fmi, ha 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 sa bukuri. Miushe, po ju aty te kopshi e festoni një qershorin?
Po është vetëm televizor Mia, sepse kam impresionuar Mia. Është shumë shumë fotogenike, telegenike. Mami, fol një fjalë mi, se thjesht po bisedoj. Fatë Mia që parë unë nuk kënaqja, sepse sigurisht akoma fillim fare Mia, bash që kamera dhe flet. Jo, po vetëm është veshur bukur një herë, unë shumë minimaliste, ngjyrë zezë, po fustan kështu balerine, nga ana tjetër parë që thonë ti ka të ngjyra, të gjitha ngjyrat ndryshe. Sa lezeçëm, tani ti Mia. Pra pak ti shoj kamera. Okej. Ne vetëm ta bëjmë mamë. Mami, ka të luën mami. Mami të luën? Po, në gjyrat të zjetë ti apo mami? Ti? Po, në cilash në gjyrat e preferuar, për shumë? E kuqë. E kuqët për qenë? Po, si shpikë bëhë që s'ke asë në të kuqë e këtu? Apo shë kuqë e kja? Ka një mami ka të në gjëndën. Si, a që është ajo? Portokalli. Portokalli atë për qenë? Jo. Jo, portokallia show, jo. Në gjyra. Edhe portokallia show i për qenë. Zema vogël, Mirjana, nuk është vetëm që ti je dalë televizor, ëh, që të bësh çik muhabet. Po më çudit se talentin e shpalos. E shpalos ka bërë që shpalos domos kur kërcen. Ne kemi video të Mias që ndërkohë ndjekim në sfond kur Mia kërcen edhe çmendet me çfarë do lloj muzike domos shqiptare. Po Mia ka shumë qejf dhona gjatë nga marr vesh, pëlqen shumë Ivana, ëh. Po jo, po kemi një këngëtare më duket të preferuar. I pëlqen. Po kush është këngëtare që të pëlqen më shumë? Ronela, Hayati. Edhe unë vdes për dhe kam shumë qef. Po e ke takuar Ronela Hayatin? Kur ke takuar me? Në Kalibat. Të lukë Kalibat. Ka dhe njemi lokalit e mos është me. Ja. Ja. Bërë Zabira Gjil. Sepse Ronela e gjiroj aty videoklipin e fundit edhe. Ishte dhe mjati lokal. Për babin, Hati, baba duhet ngritur një lapidar në mes të Tiranës. Sepse praktikisht vajzat e kanë kputur kokën joni. Dhe për këtë duhet të ketë një lapidar. Sigurisht, sepse i ka bërë, do të thonë vajzat e kanë bërë shumë bukra. Sigurisht mos mjafton, do të thonë jo. Jo, kjo është merite mamit që zgjodhi babin, do të thonë fillimisht, edhe që i mbajti këto çupka 9 muaj në bark, dhe që u shqeta siç duhet për të bërë këtu. E mora. Sa një lindje natyrale, sepse duhet të thonë joni, në një kokë kur të gjithë dy lindje natyrale. Natyrale bëhen dy. Nuk është e dim shpa? Êshtë. Êshtë në tajë në tajë. Shumë madje. Ashtu, e? Jo, në fakt, në kohë që ne jetojmë sot zakonisht, unë kam rëm, edhe njërë si njohë që... Êshtë kërë si trend gati kjo punë. Po, se të duan gratë, në rrasë në konkret, se së nuk të qëve të grua, se së nuk është asë njërë si grua, po. Falem dhe. O që grua, e? Pra në dhe. Prashmë e një grua. Zakonisht jenë të bëjnë lindje... Cezariana? Jo, po them që zakonisht bëjnë naturale, sepse duan që t'jenë, do me thëmë, natyrshme në momentin që... Iku dhe tjara. Që nëzjerin... Iku dhe tjara, për gjenë, tjara ikën, vjenë, kur të doj, është babi aty, ka babi aty, dhe do të shkoj të babi. Pa qim tjara... Sepse e kupton që është fotokopja e tjatit, kupton? Kërkom vetën. E gjeti babi, bravo. Ndërko kujdes të kam... Oke, nuk u pëngua. Tjara kujdes, kujdes. Da, jam... Përpos faktit që mërëmi dhe fëmijës, jam shumë kurios të di, vetëm më bëzitatë që në ndjekin. Si është tani që ti të qojsh të mëngjes, të bësh emision mëngjesi, pasaj të shkosh tek lokali që ju qojsh ka. Pasaj nga nga tjetë të shkosh tek portali. Nuk është të bëjtë një. Pa, ti s'pi t'esh kafe, se aty sa këtë kanë parë, takon njerës dhe i pretë. I pretë si për tjelë, po kënajsi është da, jo? Mirë, pasaj nga tjetë të portalin që merësh, pasaj dhe të merësh dhe me dy gocat që janë shumë të zeshme, po ka më shumë e në pak, të kanë drejtën, po në fund të ditës kuptoj që kam bërë gjëra të mira shumë gjatë ditës, edhe nuk ka kënaqësi më të madhe. Do me thënë, kur i shoh të dyja që luajnë me njëra tjetërën, kur i shoh që përqafohen, që duen, aty kuptoj që jam shumë e fat. Sepse vetëm këto të dyja e dinë se si rre zemra ime nga brenda. Me Jonita ka shtuar në trupin e Sandi që flasim për bejba, për familje, për familje, ka shtuar një tatuazh të ri. Që është këtë? Që është këtë? Katër elefantë. Katër elefantë, është mami, babi, dhe? Jemi në të katërt. Dhe me thënë ti praktikisht po thua që s'do bësh më fëmim. Me shumë stilë. Me shumë stilë e të gojë. Po zbulojme dhe një sekret, më thot kim shosh. Duhet kishe lën dhe një vënd tjetër. Jo, nuk jam shtatzan, nuk duke them Kelvit gjithmonë shtatzan. Jo, aty tjera. Do t'lidhe një vënd tjetër, tha bosh, se... Nuk i dhjet. I thash, jo, me mua jo, për momentin. Në dhe më tregoj një qikë, se sigurisht ka ndryshuar shumë kohrat, dhe ka përshtypen se festat e fëmijëve, ditëlindjet, eventet e ndryshme dhe një qershori,
Tashmë festohen kështu me pesyje. Për shembull, Mia, çfarë fustani të kërkoj konkretisht për të festuar një qershori? Mund të bëshpak të mamë se bisedojmë një qik. Hajde pak. Tani, Mia më ka kërkuar, edhe pse më bëm 5 vjeç në korrik, do flasësh pak të lutem, se ne thamë që ti do flasësh vetë, apo jo? Atëherë do i tregosh pak Dojnës dhe Kelvit ngjyrën e fustanit që do bëjmë për ditëlindje. Bërtit pak si e do. Do bëjmë një fustan të kuq, sepse edhe pse ditëlindja është në 31 korrik, kërkesa për fustanin ka ardhur që në janar. Edhe ngjyra po ashtu. Për një qershori duam një fustan tjetër që nuk duhet të ketë lidhje me atë që do ketë ditëlindja. Se përsëritet fustani dhe jo, nuk është mirë që të kemi. Po, se kur poston mami në Instagram, nuk mund ta veshim dy herë. O shpirt, ku të rami drit? Drit. Kelbi e ke fajn ti me këtë kokë që i tregove që bëhet. Ku të rami? Të pas. Mia, merja pak motrës të lutem. Merja pak lodrën motrës, i ka rënë aty poshtë. Për një qershon të vishin diçka pak më do thjeshtë që Mia të jetë shumë pompoze për ditëlindje, kështu që. Kemi ndërkohë me zemër të ngrirë. Se nuk jam ende nënë dhe i ruaj kështu bo koka. Jo, nuk ka problem. Mia, po ndihmoje motrën, Mia. Mia, Mjoshe. Okej, Mia, do të di pak, ne kemi folur tek bisedën e mëparshme për kostot e të patur një fëmijë në ditët e sotme, tani do bën 2. Po. Tani kush deri në po themi Tiara është sa vjeç? Tiara është 15 muaj. 15 muaj. Edhe për pak ditë bën 16 muaj. Okej, super. Kur Mia ishte në moshën, domethënë sa Tiara, kush të harxhon më shumë? Se më duket më rebele kjo e vogla, prandaj po them. Të drejtën nuk është se i kemi hyr llogarive. Por nuk na dalin. Se domethënë deri nuk e di, deri në fund derisa të marrë pensionin, ne do investojmë. Domethënë duhet të llogarisim gjëra. Megjithatë, kam përshtypjen që një fëmijë është shumë i mbar. Dhe mua më ka ndodhur në të dyja rastet që edhe shtatzania mies, edhe Tiarës më ka sjellë shumë mbarësi. Domethënë më kanë ecur gjërat, edhe mua personalisht, edhe bashkëshortit, edhe vin vet gjërat, si materiale, ashtu edhe shpirtërore që nuk mungojnë sepse vjen dashuria në mes. Ju shoh, më tregoj një çikse ti aty te kopshti. Do e festoni një qërëshorin? A Mia! Okej. Mia, mund të përgjithesh duke të forë. Pritani se ka punë me motrën. Si përshme gjërat me motrën? Më tregoj një qikë Mia. Tregoj një qikë si shkonë të në motrën? Okej, Juani. Kush është ajo që grindet më shumë? Tia po Tiara? Tiara! Tiara grindet, do? Shumë i strese Tiara? Mjushe, po folë një qikë me mami? Më shpirtim. Mjushe, folë i pak motrës? Quku. Tiara? Quku, a pra keni një gjë në kod, që ti thua Quku dhe Tiara? No, Quku ta. Qëfar ke mështër? Qëfar ke? Ua, po si të kapi turpik shumë mi? E për tani të dhe se Mia e shë gjithon pop culture, vdes për dojnë në baron, pa ju. Edhe Eri tani ka dojnë në afro, kështu që është fan. Qëfar do të të dhe dhe mami? Njusha, ajde për mua atje. Do përcesh një qik tani? Se këto kanë këshu mua bete, po këto kanë këshu mua bete të rriturish. Ne erim të dyja, bim qefin tonë. Ta marri mami, edhe rëtullohemi. Në fakt, tani që po mendoj më shumë janë këngët e tritura, të triturve të preferuar. Këtë ishë pra, unë e gjërë që fërë më rejesi? Girl, po, Florin është. Mia, të lutem, të ta këndosh pak këngën plas. Si është ajo? Plas? E tja të këngën Mia? Unë besë se ti nuk e ti këngën plas. Apo e di? E di, e di. Do ta këndoj një që këtë dyja këngën plas? Po, ja di, mikrofoni. Mjo se... Nuk e në me u pa ma Shpiri me di po plas Po feston të rizot se kemi një qëshar Po të bëjkë shlo Nuk e në me u pa ma është një yli bukur Mia Edhe është një qëfë shumë i madhë që e kemi herë pasa. Jo mirë bënë që pozo, mos do të bësh modele mja? Apo e ndryshuar të bësh modele? Por i gratis ta, se është të ndrëmbari! Qa ka të bësh modele, Emilia? Qa ka të bësh modele? Jo, asgjë. Ke gjëra këndu modele dhe? Nëse do zgjivja, më mirë doktore. E në kohë që ka nga për sot, modele bëjmë shumë dhe, ke mërë? Të shkim të ullim i atë? Okej, jo, prap. Bajrë të i bëjnë, e? E, ndodhë da, jo. Omi Ushe, më të regu një qik tani, aty të kopshi, ke ndi një shok që ose ndi një shok?
ke një shoqe dhe një shok. Si kanë emrin u mia? Elvi dhe Medlin. Elvi dhe Medlin, mund të përplasësh pak, super. Sepse jo, nuk të dëgjojmë shumë mirë se jemi pak larg. Po ja se po më afeten me mia. U mia po edukatorin e ke shumë xhan? Është e bukur? Po. Çfarë të pëlqen më shumë te edukatoria jote? Flokët që i kam bërë. Flokët? Jo. Të pëlqen? Si që kam flokët? I do të të gjata, mija, kështë e aqesa. Po si, asë i zanë shpejt, i rritën, në përqa pash. O mija, po flokët e mami të pëlqen? Të pëlqen. Po si kur t'i presi mami, se është vakta, një është verë. Ti presi? Jo. Mija të pëlqen këtë të gjata. Mi ushe, po mund të flasësh me mami? Se jemi me zëmiqës. O këshu këshilla tjetë mija shpesh, të do përshumë që mami kjo së të shkonë, se kjo të shkonë. Nuk e kuptoj pse e kam pi kjo, si duket trysnia e dritave e kamerave, po zgjohemi në mëngjes dhe për të të shoh pak, pse nuk i ke lyer buzët me të kuqe, sepse nuk më shkojnë me këto rroba. Okej, sot je veshur shumë bukur. Më shet tani as më nuk më pëlqejnë këto që ke veshur. Mund të veshësh një fustan të lutem? Po kështu jo, se janë vonë. Gjithmonë vonë jetë jo mami. Nuk do të vesh fustan. Është vërtet që mami është gjithmonë vonë? Ashtu, a? Po ti nuk kopësh të çon orar. Apo së të qonë mami? Nuk të qonë mami, po kështë të qonë në kopës? Babi. Babi. Ja, bëti pak me mami shumë të gjërë. E asë ndryshoj zëri kur tha babi, Mionida. Të komu shumë të mija, mami në po babi. Ajdi ti mamu që jote ti. Ajdi ti mamu që jote ti. Po nëna. E ke gjanë nëna? E përshëndesim nënën? Përshëndetën qik nënën nga ekrani, që do i thuash? Do ulesh pak të mami ti? O, zot, mija! O, shumë tivi bukur. Në të në kishin dhe në qikë muzikë që për një qeshorë. Po, mund të vim pak muzikë, do shta shkriptohet. Në shumë neve sot me dojnë pak që me nduar të merin një klonë këtu, në më nëshë të luan një vëmë e lojra, po morën vesh që fëmijit e donin shumë, po mamaja e ka shumë frikë. Po, i do të me... E cila është trauma jote me klonët? Nuk e di, po, mund duke në... Dëmë të nëjo fityra që është një busqeshje vizatuar, njerës më duke cikur vuajnë klonët, nuk e di kam frikë. Duke di frikëshëm? Që e vogël, nuk jam shumë fan se e klonave. Bukur shumë. Tjara... Ashtë më qenë shumë në këtë emision është që gjithë ka ndodhë shumë spontane. Si do mos e ishtja e mijas. Tjara ka bërë shpinë e sajtë, ashtë më hynë, del, hynë, futët, shkën të akon babin, dhe më thënë vetën e vetë fotokopje. A të telja ime? Dhe futët prapë në skenë. Bravo, bravo. Ja, shumë e nëzeshme. Ja, njërë ju, spontan. Përdaj për temperament, ku ti ngjan Tjara? Tjara është pak më çapkone, le të themi se mia, është pak më impulsive. Do të thonë, nëse tani po më sjell këto gjërat, mos u çuditni që vjen në sekondë mi rrëmben nga dora. Po nuk e di, ndoshta ëndit edhe këtu, sepse mia është pak më e shtruar, është pak si unë. Kontributi juaj, ju lutem. Le të themi që isha dhe unë aty. Në procesë? Në procesë. Do kemë qënë aty diku. Kur dhe rao zemra ime? E zanë dhe shumë. E vrat i kanë shumë të bukurë, se duhet në dalim e pak edhe këtu, se jo një daj ka zhjithur me shumë rak, Mia dhe Tjara. Okej. Se Mia dhe Tjara? Mia, jo, nuk hiqet mikrofoni. Në konë që unë dhe andi nisëm të bashketonim, për shikonim si gjithë njerëzit, një film super romantik dhe as pak aksion, Fast and Furious. Ku Jonida, le të themi, kishte Kevin Diesel? Jo, kisha motrën, që quhej Mia, do me thënë. Edhe andi, dhe gjithkohë që përshinim filmin, duke bërë shaka, do me thënë nuk e kishim në planet tona të afërta. Unë digjoj, në një moment për i thrisë në Mia Mia, okej, më pëlqenë të shumë se i kisha digjuar, pa ishte momenti që unë thëmë, wa, se më pëlqenë e mërë Mia, thotë Andi, zemra ime, të ranë aty poshtë. Dhe i thëmë Andi të, kur të bëjmë vajzën tonë, të të quaj Mia, po, më pëlqenë shumë, fa Mia, është e mërë shumë i bukurë. Do me thënë, kjo ishte shkëndia e pare e mërit Mia. Më pas, kur mësova që isha shtatë zërë, letëja vetëm emra vajzash, po nuk më... Dune edhe pa i ditur që ishte vajz, nuk është se po më beste në mëndje njëri. Pas taj letëzova dhe kuptimin e emrit Mia, që është fëmija i dëshiruar, plus që ka origin hebre, u dëshurova akome dhe më shumë, dhe vendosëm që të quaj një mjushe. Mia, ty të përqeni emrit? Oke, ke emri më të veçanta të të klasa?
Që mund të rastisë edhe që nuk e pëlqen emri, thotë ti. Të pëlqen emri jot. Ti ke emrin më të bukur te klasa apo është dikush tjetër që ka emrin më të bukur që të pëlqen më shumë? Se ti nuk ke ende fëmijë. Të dyja vajza neve nuk i themi asnjëherë. Për shembull, këtë më shumë këtë pyetje, domethënë. Pse më un kur kam qenë më e bukur? Okej, okej. Un bragavim domethënë. E bëjmë kat. Jo, s'ka problem. Se mija nuk është se po përgjigjet. Të dy tha. Është një rregull. Të dy të gjitha. Ti e bëre këtë pyetje këtë më. E bëri. Okej, ka thonë të dy. Jo, unë e thash këtë sepse kur kam qenë vogël kisha shumë inat emrin tim. E që ishte shumë i çuditshëm, edhe gjithë kishin emra normal, kupton Klara. Okej, te emri okej, po kjo pjesa domethënë këtë më shumë, për këtë më don një soj sepse ka nevojë për të dy prindrit. Mirë, nuk jemi në fund kam për Instagram. Po ja fleksione domethënë. Tiara më ka pëlqyer shumë, ndërveçën se ne punojmë në radio, rastësisht po kërkoja muzikë dhe edhe me Tiara një vit përpara se të mbetesh në shtatë zonë, shoh një artiste fillimisht, domethënë aty më goditi, një artiste amerikane që nuk është në fakt shumë e njohur, që quhej Tiara, kishte një le të themi 2-3 këngë. E dëgjova këngët okej, se nuk u fokusova te këngët, po më pëlqeu dhe më goditi emri shumë. Tiara lexova pastaj që quhen këto kurorat me gurët më të çmuar, por përveç kësaj është lulja Tiare, quhet, e simboli i Indonezisë, i Polinezisë franceze, është ajo lulja e bukur që vendosin gocat këtu. Ne ne arrit dosim një lule që parë Tiarës, po e thjesht është dukur se ka. Tiara nuk është tip lule, do të thonë. Është lule vetë prandaj. Mirë, ida, do të themi edhe në fund, pyetja e fundit po sigurisht dhe nga rëndësia, por do pak më në parë ti unjohe me Andin dhe ose më saktësisht kur juve tamam do të dini që do ishit bashkë për shumë gjatë të bëjit jetën. E kishë menduar të gjithë ka ishë bukur një moment të saktuar? Histori më flasë. Në fakt nuk e kishë menduar, edhe shumë, gjithë shka ka ardhur shumë spontane, po pyetja që ne i bëjmë gjithmonë njërë tjetër, më shumë unë, dhe vazhdojmë të bëjmë me humor, i them, kur e kuptove që më doje, diku nga fundi maj, thot, pastaj, i them unë, më duke të ka ishë më prilë. Okej, pra pas kam qenë unë i pari, le të thësh që kam qenë unë i pari. Po në fakt, ishte shumë spontane çdo gjë, që nga momenti që ne dolëm për një kafe të thjesht. Po të vazhdojmë në moment që jam shumë kurioz, kam pyetur një këtë gjë. Tani si të thasë i the dhe ku ishit? Më ftoi, më thonë ka qenë kështu tipik takim filmash amerikan. Mund të pim diçka në darkë, i them në fakt unë kam parë që në kinema është një film shumë i lezetshëm dhe kemi shkuar në kinema për herë të parë. Për të parë në kinema? Sa e fort. Një sekond, po ç'a ndodhi gjë në kinema? Domethënë jo. Thjesht të përqafoj ose fare. Fare. Thjesht pa filmin. Thjesht pam filmin, mua pëlqeu shumë se ishte romantik, ai u trash në mënyrë. E pastaj gjën zëngjumi, okay, domethënë ishte parë gjë. Mirë. Po më pëlqeu shumë. Më pëlqeu në profil, domethënë, ku është filmi? Më pëlqeu Tjerushka, merito. Më pëlqeu shumë fakti që nuk po bënte kështu. Është po ngacmon ato. Mbas kinemas, kemi shkuar kemi për diçka dhe gesti që ta them shpirt. Jo, tha, por ti mund ta thuash gjithë ti. Okej, ka qenë ky supi këtu. Unë kisha veshur një bluzë që ishte me një sup më të rënd dhe në një moment të caktuar teksa bisedoni më puthi këtu. Ose buku. Edhe kështu. Çfarë do të thashë? Erdhën dy gonca. Direkt? Nga një puthje në sup. Që ne takimin e parë? Super efikas. Jo, më jo. Kur? Jo, takimin e parë jo. Kur? Jam shumë kurioz. Kur? Pritica. Më duhet të vazhdoj me 10 vjet në atë rrugë tani, njerëzit janë ndryshe. Këto gjëra keni sjellur ti bisedoni ndërkohë që është Tiara dhe Mia. Po për lule klasë për festë, apo një gjë tjetër. Është Tiara dhe Mia ta din që mami dhe babi duhen shumë. E diti që mami dhe babi, okej, më këtu reagoj pak. Po e di ajo, e di shumë mirë, ti je për shef vetëm televizori për çem jashtë pasës. Po apo, shoh gjatë gjithë kohës që shatet e monitori, ti ti pafund vetja kur të dalësh në televizor. Domethën, ti do jesh njeriu që ka folur më shumë në këtë. Pra do shohësh vetëm që nuk e folu fare. Do thuash diçka tani në fund? Do të thuash të përshëndesësh ndonjë person që po e ke gjallë në radio ti prezantove me zemra ime. Njësoj është edhe këtu.
lirem, duket se Jonida ka shumë në radio. Nuk ka problem. Ai ka me radion. Është këtë gjërat më intime. Është Dora Jon. Është Dora Jon. Do të jetë rahat në cepin e vet kur të di fillim fare. Është artiste zemra vogël. Po ke zonë. Mirë shumë, nga tjetër Tiara u qetësua pak, është parë pashë ul, tani okay, filloi prapë gjëra. Tiara është përfundimisht është fëmia më e lëvizshëm që kam parë ndonjë herë. Tiara e mban në krah dhe ajo lëviz këmbët, ndërkohë që është në ajër dhe fillon ecën në ajër, nuk kanë parë. Tiara, po gëj shumë. Mirë shumë, okay, unë kam mbyllim. Po e vonoj. Ajo që mua u pëlqen shumë. Po të rend nënën, domethënë. Ah, okay. Po kaluam te nëna tani. Gjë që më pëlqen pafund është kjo harmonia që ekziston në këtë familje, që secili është përshëndetje. Dhe lidhemi në një pikë. Dhe lidhemi në një pikë, që është dashuria. Sigurisht edhe jeni shumë të lezetshëm të gjithë. Edhe unë do të kemi fatin një ndër Andit, sepse publiku nuk e ke fatin, ne përmendëm gjithë kohës, po Andi është njësh edhe në rrugë. Edhe është shumë simpatik, do të çon shumë mirë, edhe është bricjap mbi gjitha dhe kjo ka shumë rëndësi gjithashtu. Kjo ka rëndësi. Unë jam peshore. Peshore bricjap shkojnë. Peshore bricjap. Se di, nuk kam patur mirë. Shko kemi pra se ja. Shkojmë, po. Shkojmë. Jonida, do të punim pak më parë për tatuazhet para se ta mbyllim. Nëse Tiara ose Mia do të kërkonin të bëni një tatuazh. Jo, nuk e kam fare bizdin, nëse do i pëlqejnë, pse jo. Sidomos këta minimalistët, mua pëlqejnë shumë, por nëse zgjedhin anën e babit që ka mbushur krahun... Po pra, nuk është se... Nuk e di se si do jenë kohët deri sa gocët të bëhen për të bërë tatuazhe, po kam përshtypjen që... E kam një parandjenjë që do bëjnë, kështu që... Super, për nëse gocët vinë dhe thonë, mami, duam të shtosh një elefant qunë aty? Dylin të emision. Faleminderit për ftesën. Mirë shumë, okay, mbyllim. Ne faleminderit shumë që erdhe sot. Edhe ne kënaqem shumë. Nuk na bëhet dot gjithë kjo periudhë tani se gjithë qershori është për fëmijët, fillon që nga 1-shi deri te 30-ja që nuk kanë ditë lindje. Kështu që është muaj shumë i lezetshëm, ju faleminderit shumë që erdhe. Na mbushëm energji pozitive bashkë me dy gocat tua shumë të lezetshme, Mia në zemrën e vogël. Edhe Tiara. Kështu që unë me Jonidën do të kemi radio sërish, do jemi në ato kafet tona, atë intimitetin ton. Gocat i takoj shpesh gjithashtu, Miusha është shoqja ime e ngushtë, kështu që shihemi prapë Joni. Do shihemi se zbon. Martesa e fshehtë Alban Skënderaj dhe Miriam Canit në zyrë të gjithë të paprgatitur. Çifti që ka një lidhje 12 vjeçare dhe një vajzë Amelin u martua në një ishull të pabanuar në datën 5 maj. Ata publikuan disa foto bashkë me një dedikim emocionues për njëri tjetrin. Ndërkohë para disa ditësh Miriam Cani publikoi një foto ku duken profilet e të dyve në errësirë, ndërsa pas tyre perëndimi i përskuqur. Një moment shumë intim mes Miriamit dhe Albanit, i cili e puth në ball. Poshtë fotos vetëm një datë, 30/5/2019. Vitin e kaluar, Alban Skënderaj paralajmëroi se do të ketë edhe një duet mes tyre. Edhe ata më në fund e sollën bashkëpunimin mes tyre për fansat. Një klip me momentet më të bukura nga ceremonia në ishull do të jetë klipi që do të vijë në datë 30. Alban Skënderaj paralajmëroi se do të ketë edhe një dasmë me shoqërinë shumë shpejt. Nëna e këngëtares Dua Lipa është ndjerë nostalgjike dhe ka publikuar një foto të vjetër në Instagram. Anesa Lipa shfaqet e veshur me një kostum tradicional shqiptar, në një foto që i përket vitit 1997. Fustani ka disa të qëndisura në ngjyrë floriri që janë në jelekun e sipërm të veshjes. Fustan tradicional shqiptar i punuar me dorë, 1997, shkruan ajo në foton e publikuar, disa ditë më parë. Sigurisht që nuk kanë munguar komentet nga dy vajzat e saj, Dua dhe Rina, që e shohin Anesën si idhullin e tyre. Mbretëresh, jam e fiksuar pas teje, shkruan këngëtarja. Interesant është edhe komenti i të dashurit të Dua Lipës, Isak, i cili i ka lënë koment një emoji zemër vjerës së tij moderne. Isak ka një marrëdhënie mjaft të ngushtë me prindërit e Dua Lipës, madje i ka udhëtuar me ta në vendlindjen e këngëtares. Era Istrevi po zgjat të bashkëpunoj me artist shqiptar, së paku kështu duket tani që realizoj një bashkëpunim me të motrën, Norën. Jo vetëm kaq, por katëria se këngëtarja mund të bashkëpunoj tani me një tjetër rapper shqiptar, ky i famshëm në Gjermani.
Era do të jetë në bashkëpunim me reperin Azet. Azet jeton në Gjermani dhe videot e tij kanë me milion aplikime në YouTube. Ai ka sjell disa bashkëpunime me artistin e njohur Zuna. Reperi pritet gjithashtu të bashkëpunoj me një tjetër artiste shqiptare që po shijon sukses ndërkombëtar së fundmi, siç është Durata Dora. Nuk ka qenë asnjëherë pop culture me kaq ngjyra. Asnjëherë ka qenë me kaq, domethënë ne shquhemi në studio me shumë ngjyra, pavarësisht se është diçka e bardhë dhe kemi këto kolltuqe. Personaliteti Kelvin ngjyra. Atë thuaj ti. Po nga ana tjetër, na është bashkuar sot një personazh shumë i lezetshëm, ajo pikturon në formën më të çuditshme të mundshme, quhet Stella, ne kemi shumë qejf. Edhe sigurisht do e ftonim sot në studio, kemi tre piktura sot që kanë ndryshuar, po ta vini re, nuk është e njëjta, po ka ardhur Stella këtu me ne, kështu që ne jemi shumë gati të flasim sot për diçka që ti bën. Kënaqësia është ime. Stella, po më tregoje që këta janë pikturat praktikisht më të vogla që ti. Këto janë nga pikturat që janë për masa mesatare, që mund të përshtaten në ambientet e shtëpive në Shqipëri. Ndërkohë që punoj edhe me për masa më të mëdha, po këto ishin më lehtë të transportuash për person. E vërtet është, sepse në ju ke dini, nuk e imaginoni dot ç'kemi hequr për të transportuar këto. Nuk i zi ashensori. Jo, ashensori nuk i nxë, por në momentin që unë u them njerëz dhe për masat e kanë pak të vështirë konceptin e dimensioneve. Kjo është e vërtet se kur më the një gjysëm me dy, thash ok, një gjë e hollë dhe e gjatë. Jo. Nuk e mendova se ishte një gjë shumë e gjerë dhe e gjatë. Por që edhe këto kanë atë, japin atë impakt më mirë se sa pikturat e vogla. Jo më kotëm punoj në përmasat të mëdha, sepse më duket si kur jam me lishme, jo më duket, po jam me lishme, dhe nuk ka kufi. Nërkoj që në ato pikturat e vogla më kufizojnë iden, dhe asë njërë nuk transmitojt ajo që unë duat të transmitojt ama. Bukur shumë, fatë të specifikojmë faktin që jo më kotë si të duhem piktura shumë të mëdha, i vetëm për të mbushur egon të ndër prej piktoreje, po nga nga tjetër se të pikturon me trup. Ti shtri e shetëra dhe bëngjëra aty, du më thënë unë duat të di gjithë shka. Oke, njësë me këtë pikturën e parë që kemi këtu. Stella, tani, këtu unë shofë ca silueta. Unë duat të di se si janë pikturuar me trupa ato silueta. Pjesa e siluetave është punuar me gishta, por është pjesa e fundit, faza e fundit. Fillimisht merret pëlhura në të cilën pikturohet, ndërkohë që piktorët e tjerë i marrin të instaluara në dras, unë nuk e marr të instaluar në dras, thjesht marr pëlhurën të cilën e shtrin në dyshema dhe aty unë punoj me bojrat. Hedh dorën e parë të ngjyrave dhe sigurisht me trup unë i shpërndaj dhe bëj që të ndërveprojnë si dua unë. Pra ti ke një kontroll fantastik të trupit tënd? Po, kjo gjë ka ardhur si rjedhoje një pune 9-vjeçare dhe eksperimenteve të vazhdueshme. Sigurisht që në fillim unë nuk e dija se si mund t'i bëja këto efekte derisa e gjeta veten mirë me trupin. Gjithçka ka ardhur natyrshëm, nuk është se ka qenë diçka e menduar më përpara se si unë do ta bëja. Pasi jepet faza e parë, e shikoj i lë të thahen, lë në dysheme të pa lëvizur, dhe bojrat pastaj sigurisht që unë ju jap ato orientimet si duhen, por që kur thahen ato ndërveproj me njëra tjetrën. E shikoj se si janë dhe pastaj filloj me fazën e dytë, të tretë, unë e di se çfarë do të bëj dhe cili do jetë rezultati final, por që jo gjithmonë del ashtu si unë dua. Mund gjatë rrugës, mund të surprizoj për shembull. Po, mund të dali dhe më mirë. Në fund fare, kjo pikturë titullohet Ti e universim dhe jo më kotë kam bërë fytyrën. Si galaksi. Po, si galaksi. Dhe fytyra plus dhe siluet e një personi. Që është dhe jotja? Tani u mundohem të bëj siluetën time, përsa ko është për masa që pranon këtë gjëpë, se jo, është diçka më e prekshma. Bukur shumë. Unë e di që ti do të bësh shumë pyetje. Unë sa pyetje kam. Nuk ka problem, ti këtë nga marrë. Jo, vaksira, jam kurios të di e para, sepse në momentin e parë që unë dhe dojna po mendojnë të të ftonin, edhe ishim shumë të knaqë që ti do vije kur te po. Nga rrëve me nduan, donin shumë që ti do bëjnë performance live në studio. Vase, morën vesh që ti i bën të tëra gjërat live në studio, po të duhet të lahesh pastaj. Më duhet duqim. Kështu që normalisht, a nuk ka këton problem në njerë në lëkur boja? Bojrat jam isore, përsa ko nuk i mbaj shumë gjatë, dhe para se unë të punoj, unë vendos një shtres kremi në trup. Sigurisht nuk është nuk bëhet për kohën e gjatë, si që të thash, dhe lajnë kolaj. Jo, unë mundojmë t'i marrë cilësin që nuk më dëmtojmë dhe, si që mund të shikoni, jam okej.
Tani un po bëj pyetje që i shkojnë ndërmend njerëzve që po na shohin nga shtëpia apo diku sot që dikush pikturon me trup. Kur pikturon, je zhveshur apo diçka minimaliste, boxer dhe top. Okej. A ke bënë një piktur pa diçka minimaliste? Jo. Sa? Nuk është dosta, nuk ndihem rehat ashtu. Ah, okay. Nuk ndihem rehat ashtu dhe dua diçka, domethënë. Kam përshtypjen se do të jetë edhe problematike për lëkurën. Mund të ndodhë. Zona e gjoksit për shumë dhe vendosur me boj? Ndoshta edhe për këtë, po, për këtë e kam pak merak. E kam merak unë, por që ndihem dhe më rehat që mund të jetë. Po, ndihem më komode, sepse mund të ndodhi që të kem dhe njerëz aty. Okay. Mund të kem motrën, apo mund të vi dikush për xhirim, kështu që... Ti ndërkohë aty, duke u... Po, do me thënë, më letë themi që kjo është bota ime. Piktura është bota ime, kjo është identiteti ime. Ja, më është bukur se nuk dinë. Ne i pam që parë me Donjën dhe përveç se u habitum ka përmasa më dha të pikturave, na pëlqen pafundësisht. Është vërtet shumë e vështirë ta konceptosh se si kjo gjë është bërë me trup, se duket aq mirë organizuar, aq shumë e konceptuar, se duket sikur duhet patjetër vendosesh atë penetin për ta orientuar. Unë jam piktore autodidakte. A, ti nuk e bën shkollë? Jo, nuk kam bërë shkollë për pikturën, unë profesion jam juriste dhe ekonomiste. Ë, le të themi që rrugtimi im ka qenë shumë i gjatë, dhe asnjë gjë nuk është e menduar më përpara, gjithçka ka ardhur natyrshëm. E them këtë jo më kot, pasi unë kam nisur me përmasat e vogla, unë eksperimentoja në vazhdimësi. Nuk dija se cilat bojra të përdorja, i kam provuar të gjitha, akuarel, bojra vaj, rezin, e kam gjetur veten mirë me akrilikun. Dhe që të krijohet ky efekt, fillimisht unë nuk e dija se si mund ta bëja, jesh vendosja bojrat, imbivendosja. Wow. Trashësia e ndryshme, e shikoja se si vepronin, e shikoja që me pëmënel nuk ma jepte atë efektin si duaj, përdorja spatullën, pasaj derisa përfundova me duart. Ose dhe si ka mundësi, që se kam përshtypjen se ti ke zbuluar pasionin tënd për ngjyrat, për pikturën shumë herët dhe nuk zgjedh të bësh një shkollë pikture? Më pëlqente, si çdo fëmijë më pëlqente, po mjaftoheshe me ato formatet A4 apo me faqet e murit të shtëpisë dhe boll. Sigurisht prindit e mi e kanë konstatuar këtë si çdo prind. Kanë tentuar të më çojnë në kurse pikture, por që unë nuk e kam pranuar sepse nuk më pëlqente, i thosha jo, nuk dua, mjaftoj me kaq. Okej, të dukej limituar. Po, sepse i shikoj ato peizazhet, gjithmonë fjala piktor mua më lidhej me peizazhe. Në çdo galeri që shkoja apo në çdo ekspozitë që shkoja, kishin goxha klasike dhe mua nuk më pëlqente ajo gjë. 9 vite më parë ishte një ditë e zakonshme ku unë vendosa që të merja telajon, të punoja në telajo. Pastaj natyrshëm erdhi dhe marrja e studios. Sepse fillova të bëja rëmuj në shtëpi duke eksperimentuar dhe mora një studio. Aty pastaj eksperimentim të vazhdueshëm, vite të tëra, dhe nga përmasat e vogla nuk e gjeja veten mirë dhe fitova sigurinë dhe punoja në përmasat të mëdha. Më tej, pjesa e ekspozimit tim në publikun shqiptar ka qenë pak e vështirë, le të themi, sepse edhe unë isha shumë paragjykuese për veten, dhe duke të dëgjuar dhe komentet e të tjerëve që thoshin se kjo duket, kjo fotografi apo kjo video duket pak si e çuditshme, do mendojnë njerëzit kush e di çfarë. Duket si provokuese apo thua? Jo vetëm, po thoshin duket si sken krimi, sepse më shikonin të përlyer me bojra dhe me top. O zoti madh, Sepse unë në studion time që kam pasur e kisha komplet me bojra dhe kishe bojrat gjithandej në tokë që nuk i pastroja. Pa blem pikturën, mund duket sikur ne nuk dim ta vlerësojmë pikturën. Unë tani kam klientët e mi dhe jam shumë e lumtur për këtë gjë dhe përfitoj nga rasti për t'i falendëruar audiencën shqiptare sepse më ka pranuar mirë dhe unë në vazhdimsi po shes piktura. Nuk e prisja këtë gjë dhe sigurisht edhe tani që po flasim kur unë bëj një vepër arti nuk mendoj do shitet apo jo, sepse e di shumë mirë që do pranohet, pasi deri tani po kam pranuar shumë mirë. Kam qenë skeptike deri në momentin që unë vendosa para 3 vitesh që të publikoja punët e mia, apo mënyrën se si unë pikturoja, fillimisht e nisa me dorën, pastaj me këmbën, pak këmbën, pak dorën, derisa përfundova tek videot. Po që, po, jam pranuar mirë. Wow. Kjo është më bukur në fakt, po ajo që mua më vjen instinktive të pyes, është si mundet një piktor i vetë krijuar, self-made, të vendosë një çmim punës së tij? Është e vështirë të vendosësh çmim për pikturat, se kam shumë për shkak kjo ka një çmim shumë të lartë për ty. Nuk e di nëse është shumë e vështirë, por ke dhe atë kënaqësinë shpirtërore që piktura ime të gjej një shtëpi. Kushdo që merr një vepër time, merr një pjesë time. Dhe mua më bëhet shumë qejfi dhe gëzohem që njerëzit pyesin për çmimin. Pjesa më e madhe kështu ndodh, pyesin për çmimin dhe kur unë jap një çmim, ato fillojnë dhe mbledhin lekët. Okay. Unë e di se si është ekonomia në Shqipëri, situata ekonomike në Shqipëri. Dhe përpiqem që çmimet i jap të tilla që
kushdo të mund ta blej. Normalisht ka dhe një nivel të caktuar pasi këtu ke shpenzime dhe në materiale, sepse për masat e mëdha duan më shumë materiale se të tjera, koha. Por që mundohen që gjithkusht të mund ta blej. Sigurisht që jashtë ka një vlerë tjetër dhe jashtë i shes me një çmim të paktën 3 fish. Okej, konkretisht kjo pikturë çfarë vlere ka? Kjo pikturë ka vlerën 1000 euro. Okej. Ndërkohë jashtë të 3000 euro. Po, do të afrit, po. Wow. Ndërkohë çfarë më lezon ajo? E zeza atje. Planet do jetë, po. Planet, po, për të krijuar efektin e galaksisë jam munduar këtu. Si ke bërë ashtë rumbullakët, me çfarë ke bërë atë rumbullakët? Gjithmonë me dorë. E bën kështu? Do me thënë, në momentin që unë kam punuar me pjesën e blues, që shikon aty, aty në qëndër unë jam munduar që, sepse është në dysheme, dhe në dysheme është e niveluar mirë. Kam edhur pjesën e zezë. Pjesa e zezë është edhur me kujdes, që të krijoj se po ju va shpjegoj. Jo se po na intereson. Një vetë pjesa e zezë në mënyrë të tillë që të shpërndahet me kujdes, jo me nxitim. Sepse krijon bulca ajo, mos është me. Me nxitim ja kam krijuar efektin floral aty, po ajo është krijuar me përplasje të dorës, e cila është mbushur me bojë. Dhe është përplasur dhe është krijuar ajo gjë. Gjithmonë varet nga gjendja ime emocionale, gjithmonë varet nga ajo që unë dua të transmetoj. Pjesa e kompozimit është shumë e rëndësishme, pjesa e përqesimit të pikturës për mua është shumë e rëndësishme, jo më kot unë i shoqëroj me video. Aktualisht jam shumë e fokusuar te kjo pjesë që çdo pikturë të shoqërohet me një ekzibicion të veti, pasi ka shumë rëndësi procesi dhe në fund fare produkti final është shoqëruar dhe me diçka më të prekshme. Okej, vërtet. Stela, ti ke hequr dorë nga profesioni yt parësor? Deri tani jo tërësisht, pasi le të themi që janë balanca si piktura dhe profesioni. Ajo më mban me këmbë në tokë, ndërkohë që piktura më lejon që të kem atë këtë bën të fluturosh. Botën time pa limit. Okej. Okay. Trashë njëti Stella? Binjak. Fashion. U keni muajin tuaj tani ju. Është Gemini season. Unë jam 21 qershor jam, domethënë dita e fundit. Jemi disë binjakut e gaforës, ndoshta kjo pjesa ndrimtare e gaforëve ka bërë që të bësh këto gjëra kaq lezetshme. Ti je lidhur me një piktore që është binjak. Nuk e di. Do sta e frikshme. Mirë, fakt, Zela, jam kurioz të di, ok, kupton se na fillën e punëve të tua, thua që gjithçka ka nisur rastësisht, edhe ka qenë pasion dhe vazhdon të jetë një pasion shumë i madh. Por duket qartë që po ecën mirë, edhe jam i sigurt që jo vetëm që ti pikturon për çefin tëm, nga ana tjetër ke kthyer në biznes, që dhe në Instagram ato video shesin shumë dhe njerëzit duan shumë të shohin. Tashmë ka një çmim gjithçka, çmimi nuk është dash i lirë, po në fakt është i përballueshëm si deti the nga njerëzit e tjerë. Dua të di ti si e mendon, po themi pas 5 vitesh veten tënde. Pas 5 vitesh e pres veten që të kemi atelje time, një studio, një galeri dhe gjithmonë duke synuar të krijoj art interaktiv. Unë duke pikturuar me ekzibicione, sigurisht të ketë audiencë dhe pse jo të ketë gjithë kohës në veprim dhe bashkëbisedim për të krijuar një gjë të përbashkët. Cila unë jam kurioze të di si e presin ata që janë marrë me pikturë që të vegjël, ata që janë, le të themi në këtë art janë shumë klasik të bërit art. Si të presin ti? Si pare gjithmonë. Si në çdo fush kam persona që më duan, kam dhe persona të cilët nuk e se. Jam skeptik. Më kanë qejf. Sa bukur që ta? Më kurse më kanë qejf. Me gjitha të, pjesa më e madhe, unë mendoj se deri diku studimet të penalizojnë ndjesisë se të orientojnë dhe të kufizojnë. Gjithmonë ti do ecësh me ato hapat e atyre që ke mësuar dhe sigurisht në Shqipëri janë pak me nocionet e të shkuarës. Por që më kam planuar dhe kam inspiruar shumë piktor, madje kam marr edhe komente dhe mesazhe të cilat më kanë ngrohur dhe jam ndier shumë mirë, por që ka pas dhe nga ata që nuk arrin ta kuptojnë, megjithatë arti është subjektiv dhe shumë do vinë tek unë, shumë do shkojnë tek piktorë të tjerë dhe midis nesh nuk ka konkurrencë, mendoj. Në art nuk ka konkurrencë. Shtëpia jote si është mbushur me piktura? Plot me piktura, po. Okay. Nuk ka asnjë pjesë pa pikturë, madje i kam dhe të mbi vendosura, sepse janë të mëdha. Ke nevojë të shpjotosh zyrin, Stela? Kam shumë nevojë. Më ndodhi që kam qenë te një kliente. Pra të duhet një shtëpi tjetër, të duhen dy shtëpi. Po, duhen dy shtëpi. Po e mendoj që të kem një pjesë vetëm për piktura dhe shtëpinë time ta kem bosh. Pa gjë. Ta kem kështu të bardhë si keni ju studion. Kam shkuar tek një kliente, jo më lart se para 3 ditësh, dhe kam parë një veprën time sepse i çova një porosi tjetër dhe kam parë veprën time pas 3 muajsh. Më zhdukur aq bukur, dhe thjesht po ria po e shikoja, dhe po thoja, okej,
Në fillim, mua më lodhet syri sepse un punoj me to. Punoj një kohë të gjatë. Sigurisht. Dhe vi një moment që lodhesh nga ngjyrat. Madje un të më shikosh në përditshmëri vishe me gjëra pa ngjyra, sepse lodhem nga duke parë gjithkohës, dua vetëm që të kem ngjyra neutrale. Dhe normalisht janë goxha të bukura kur i shikon në shtëpitë tyre, në atë interiorin që ju përshtatet. Por ja po shkoja të pas jush, në shpinë time duket një rëmuje madhe. Ndërkohë që aty në atë faqen e bardhë dhe me ndriçimin e duhur, është tjetër gjë. Sigurisht. Dhe kam përshtypjen se kjo do të jetë studio më e bukur që ti do të shkosh ndonjëherë, sepse është një studio dard. Dhe që... dhe këto pastaj gjejnë tamam, japin tamam atë që duhet japin. A ku erdhe këtu Stella? A nuk ndjeve sikur ka nevojë kjo studio? Për një dorë. Po përshin gjërat minimaliste, si të thash, këto gjëra më pëlqejnë dhe madje po shikoja këto koltuk nuk i kisha parë kaq mirë, po që përshtaten pikturat me ngjyra. Unë po mendoj se Stella sa do vinte do i futej në dorë gjithë kësaj gjëra. Realisht i mora ato, por nëse s'e bëj dot dush, nuk kam se si shkoj në shtëpi. Patjetër, patjetër. Edhe ne nuk duam të drejtim në shqiptete, kështu që e lam, sigurisht që kemi video që do i shohim, edhe ndoshta dhe kemi parë në kohë që neve kemi qenë duke folur bashkë njëri tjetrin. Mirë shumë, Stella, folëm për këtë pikturën, ishte universi yt. Edhe flasim për këto dy pikturat e tjera, si jam e kodisollën. Flasim pak për atë se. Të gjesh paqen në ngjyra. E lamë janë. Jon, të gjesh paqen në ngjyra. Ka komplet karakter tjetër apo më duket mua? Pa. Është më vjeshtore, më pa. Intime. Gjithë secili, çdo pikturë ka dhe titullin e vet jo më kot dhe jo të gjitha janë me të njëjtën tematik. Kjo është më tepër të gjesh paqen në ngjyra, e kam titulluar. Dhe prandaj jam munduar që ngjyrat mos jenë shumë të forta, por të jenë të alternuara dhe të jenë shumë në harmoni me njëra tjetrën dhe jo që të lodhin syrin. Një ngjyra që të bën mirë, dhe nëse ti e ke për një kohë të gjatë, mos të lodhin syrin duke i parë të përditshmëritë dhe të duash ta ndrosh, ta heqësh. Kam përshtypjen se a do një shtëpi më shumë e drurme, një ambient që më të ngrohtë. Jo, mund të përshtaten. Të paktën pikturat e mia, jo se janë të mia, përshtaten kudo me të gjitha llojet e interierit, vetëm varet pastaj nëse duan të vendosin kornizën ose jo. Ajo pastaj mund t'ia ndryshoj pak tematikën disa, nëse i vendose diçka klasike apo me dru, si thua ti. Po vende për një shtëpi me dru. Dhe pse nuk na zbukuron qytetin? Ka piktor të tjerë që merren atë. Gjë dhe tani të futem tek kësaj pjesë un pastaj. Stella dhe është piktura për të cilën jemi shumë krenare nga të gjitha. Ka një? Po, është një pikturë të cilën un nuk e se kam në shitje. Plagët quhet, është militar, është lidhur me militar. Dhe është bërë në një periudhë të jetës time që s'ka qenë fort e mirë. Por që ajo është piktura ime preferuar. Ajo është disi materika, sepse kam futur dhe material tjetër litarin. Është e grisur të lajo dhe është futur dhe litari, ku qarjet personifikojnë atë dritën që hynë dhe shpresën, t'japin shpresën. Sigurisht që ka pikture që nuk shiten për një piktor. Ideja është këtu, sa shumë thonë që je komercial, si je komercial, të gjëra nuk janë të ndara me thikë. Pa tjetër që çdo piktor ka piktura që nuk i shet, ka piktura të cilat i bën për qefin e vetë, ashtu si dhe më ndodhe mua, por le të themi atë që është, në momentin që mua më vjen një klient, unë mund të qëndroj edhe 2 orë, dhe 3 orë duke folur me të, për të kuptuar se çfarë do, për të kuptuar ngjyrat që do. Ndonjëherë mua më kanë sugjeruar që të punoj me ngjyra të cilat unë si konceptoja do t'i vendosja bashkë dhe ka dalë një kryevepër. Kështu që këtë gjë planon, i pranoj. Dhe unë këtë gjë po tentoj të bëj, si të thash, dua art interaktiv. Nuk më pëlqen të them që unë jam artistja, unë e di, jo. Po mirë, po një gjë tjetër kam përshtypjen se e merr në konsiderat kur ke përballë klientin, për shembull, kjo është një copë zjetë e jotja, çdo pikturë është një copë zjetë e jotja. Kur shih një klient që le të themi nuk është ndër më të mençurit, ndër më të hishmit, ndër le të themi që është pak mediokër. Është pak mediokër. Ja shet atë pikturë, nuk të vjen keq për atë copë zjetë që shndron në shtëpinë e këtij mediokër. Jo, përderisa ky person do ta ketë atë veprë në shtëpi, mua nuk më vjen askush të thotë, nuk më pëlqen, po e marr. E pëlqen që e merr. Pastaj, unë nuk e se njihem aq shumë me personat se si janë mediokër apo jo. Okay, ato janë tek klient. Studion, karakterisht klientët i studios. Jo, varet, ka klientë të cilët, si të thash, jo, unë vendos se çfarë ngjyrash do përdor, apo më tregojnë ambientin. Gjithsesi nuk më impostojnë iden, thjesht më thon, Stella, do doja që të kisha këtë ngjyrë dhe këtë ngjyrë. Nuk e di vjen apo jo, por unë do kisha shumë dëshirë që të kisha. Unë e provoj. Në shtëpinë. Edhe unë në fund të fundit. Në shtëpinë kujt do doje që të varej piktura jote? Një personazh publik. Personazh publik, unë faktikisht të jemi sinqert, të sinqert, doja patjetër që ta kishte Edi Rama një pikturën time dhe di pse? Sepse mënyra se si unë guxoj me ngjyrat, plus jemi nga e njëjti fshat, punoj, kështu që. Që është? Punoj, po. Dhe
duke parë për masat që punon ai dhe për masat që punoj unë, do doja shumë që të kishte një gjë që është ndryshe nga e vera, sepse ka për masat vogla. Përpara se të falenderojmë shumë Stella Qishi sot me ne, që unë kënaqi pak shumë kur flas me njerëz që janë avangard dhe janë tjetër gjë nga e zakonshmja, dhe ti je edhe mua vjen mirë që ti pranoj vetë bishën në studion ton. Foli pak më parë për mediokritet, por kam përshtypjen që nuk ka njerëz mediokër që kërkojnë piktura, sepse piktura ua sa të shumica ka përshtypjen sepse edisi më shkruar kjo ide që përgjithsisht njerëzit që dhe temi kanë një kulturë ose të vdonuar në mënyrën se si ja kanë ushqyer vetes ose nuk kanë fare. Tentojnë gjithmonë këto gjërat e thjeshta, piktura, se njerëzit me kulturë marrin piktura, të bëjnë një bibliotekë, se njerëzit me kulturë kanë një bibliotekë. Nëse i futemi kësaj teme, kemi shumë lloj klientësh, edhe ndahen ke klientë ditur, ke klient social, ka shumë klientë të cilë, më fal, të cilët thonë që unë dua këtë pikturë pasi e ka varë në mur filan person nga të piktore. E kështu ndodhet edhe me veshjet, kështu ndodhet në përditshmëri. Ky është realiteti tashmë, ne s'mund të ndryshojmë realitetin. Stella po të kanë një herë pyetje fundit, të kemi shumë kohë. Të vi për shembull dikush dhe thotë dua të më bësh këtë pikturë, më bësh fikse siç kjo piktura, më bësh ti. Ka kanë. Ai jo më ka ndodhur, po kam thënë që nuk bëj riprodhime. Okej. Nëse dëshiron të zihesh nga pikturat që un kam aty. Super. Dua një Gustav Klimt te shtëpia ime. Unë dua të treja këto. Të treja këto i dua në shtëpinë time, por në fakt s'kam vend për momentin, por kur të marr një shtëpi shumë të madhe, do vi se ty direkt. Stella, faleminderit shumë që jeni sot me ne, edhe jam i bindur që do takojmë më sërish, sepse normalisht për interiorët nuk do të përfundoj, të paktën për një kohë gjatë kam përshtypjen se je kreative edhe gjithkohës në avans. Kështu që faleminderit shumë që jeni sot me ne. Edhe është shumë e rëndësishme për ta përmendur gjithashtu që në ato lajme që lexojmë vërdall nëpër Instagram, ato selfie, ato buzët e fryra, ka dhe art vërdall. Faleminderit Stella. Faleminderit. Shkëputemi kështu nga Pop Culture dhe rikthehemi në studio. Më shumë jemi përgati që të flasim sot me një personazhe të dashur shqiptar, ka qenë do mbetet gjithmonë një personazh të dashur shqiptar, për faktin e thjeshtë se jo vetëm që është shumë talentuar, por është shumë e bukur edhe shumë gjithnjë pranë fansave të saj dhe një të që duan fort. Ka bërë një recital fantastik për para pak kohësh, ka nxjerr këngë shumë të lezetshme që kanë qenë super hit në fakt kohët e fundit, se nuk vjen asnjëherë, më saktë nuk rresht asnjëherë se prodhuari muzik, kështu që unë spozetën fare, thjesht sot ndiem shumë keq sepse Angela është pak smur, po më erdhi në studio ja dola ta marr. Përshëndetje, shumë faleminderit për ftesën. Do ishte pamundur të mos vija sot. Kështu që edhe në këtë gjendje që jam, prapa kam kënaqësi që jam këtu. Është më bukur në fakt se me Angelën po flisnim pak më parë në telefon në mëngjes dhe kur dëgjova një zë që ishte komplet i mbytur, apo po, domethënë thashë nuk do vi Angela nga pa emision, por në fakt i erdhi. Por si një këngëtar e mirëfillt, me zmetet e duhura, arrit të flas tani. Angela, çfarë ndodh me që jemi tek këto bllokimet e hapasershme, se ka qenë klima shumë e keqe këto kohë. Koha ka qenë e tmerrshme. Ju jeni artistë, do të jeni në skenë, do të kërceni, do të keni energji, po mbi gjithë ata këndoni, ti këndon lart gjithkohës. Si ta deri tani ai smur për shkakun, po të kesh si ta bësh? Unë faktikisht jam një njerëz që nuk para smure, më ndodh shumë rrallë dhe më ka ndodhur tani. Se mundjes nuk e çfarë bën, nëse nuk e bën atë ciklin e vet, nuk e çai bën. Domethënë 3-4 ditë ke të sigurt që do jesh i bllokuar. Le të lutemi Zotit që mos jenë 3-4 ditë që ti ke koncert, siç jam unë në këtë fazë tani. Kurse në rastet e tjera që ngjiremi thjesht nga kur nuk është fonia e mirë ose kur këndojmë për një periudhë shumë të gjatë, atëherë vetëm gjumi mund ta risjellë zërin derazi. Okej, okay, domethënë për gjithë ata që i bllokohet zëri, fini gjumë se vjen Terezi. Mirë, Angela, do të flasim për shumë detaje sot. Ka shumë kohë fare që s'kam patur në studio. Herën e fundit ka qenë në hy para 2-3 viteve. Kemi qenë te INTV-ja atëherë, që bja të pyetje të lezetshme të tjera unë. Tash jam rritur të zbim ashtu ti. Kështu do bëhet për muzikë të përgjithë serioze sot. Po edhe ca detaje që unë kam qejf. Si për shembull, përpara pak minutash në fakt po shfletoja artikulin dhe më doli një se ç'ishte një apo Angela me Mateus Frokun kanë qenë të lidhur, apo bëjnë baladë dashurie bashkë. Jo, po kështu e ti ke një këngë me Mateusin që rezultoi shumë suksesshme. Po pa, muzë e vërteta e kësaj, cila ishte? E vërteta ishte që Mateusi e kishte këtë këngë, është kompozim i Kledit që e kishte bërë për Mateusin. Na propozoi ta këndonin bashkë dhe kështu ne realizuam këtë duet. E vërteta është që me Mateusin jemi shok që në fëmijëri këndonin bashkë në festivalin e fëmijëve të Korçës. Dhe kur nuk do ketë dhe nuk ka pasur një marrëdhënie dashurie midis nesh, le ta sqarojmë për të 100-ën herë. Në fakt njerëzit kanë shumë qejf që ty të të japin të dashur, me hir ose me pa hir. Domethënë ti jam bindur që ke jashtëzakonisht shumë që kanë qejf se e bëre si ju, po të fundit bravo, ke qenë mirë, po tash je bërë shumë seksi, bravo. Faleminderit. Sepse unë s'u kisha parë nga afër, po nuk di domethënë, do flasim pastaj për sekretet e kësaj gjë që të kanë ndodhur këto kohë fundit. Komentojnë moshën, komentojnë të dashurit, duan se s'bën që ti të kesh një të dashur publik.
Duan të kemi të dashur publik, duan dhe të jem shtatzan dhe zakonisht jem 20 vjeç. Po shkoj se vjen natë njerëz, ata thonë se kjo ka një vit, ka një jetë në sken edhe gjithkohë të suksesshme, por nga ana tjetër duan që të çohin ndonjëherë që edhe të dalësh nga skena. Thonë që femra zakonisht kur lidhet me dikë se kur vjen shtatzan sikur të hiqë nga karriera. Ndoshta kjo është arsyeja. Them, ku diun? Nuk e di cila është arsyeja, thjesht ndoshta janë dashamirë dhe duan që unë të kem një fëmijë. Me qita të, unë nuk jam as 20 vjeç, jam 33, po i them për sëri. Nuk e kam të dashur Mateus Frokun. Po të kështë dashur, Anja, këtë gjerë? Shë të cikaj. Dhe nuk jam 7 dhanë. E kene planet e afrë të këtë gjë? Jo. Jo? Pare fare? Faktikisht nuk jam tip që planifikoj gjëra në përgjithsi. Një gjë që ndodhë. Mirë se të vi, për momentin jo, nuk e kam në plan dhe nuk kam në kushte për të... Okej, mirë, tazim pak tani për faktin që ti ke qenë pak më përpara, kur unë të kam takuar më përpara, ke qenë pak me më shumë kilogram se që tani. Pa, 16 kilogram më shumë. O, apo të qarë ndodhe? Thjeshtë me ndihmë në një dietë cilësore. E bërë edhe dietën apo ta bërë dikush? Jo, faktikisht bërë intolerancën ushqimore. Ah, sa mirë, pa. Dhe të bashkë cilat ushqime më bëndin mirë cilat jo. Dhe sigurisht, duke o marrë me stërvitje, ka filluar të merrem qik dhe me kërcim latin. Aha, kam parë video dhe. Për të mbajtur trupin në formë dhe... Dhe ja pra. Ja ku ja. Dhe sigurisht që kam me qërë dorë totalisht nga alkoli. Super, kjo është shumë. Ti cikare s'pibe se? Cigare pi, po. E pi, dhe pi pas taj një se unë disha. Për ju mos pini cigare, ma se nuk është mirë. Nuk jo është atë gjitha, prita pashtë. Mirë, Angela, përmonde pak më parë faktin që ti ke qefë të kërceshe pasere, edhe tek klipi fundit Marazën kam vërre që ti kërcen atje. Edhe mund temi që është një performancë që në fakt të kisha ko që nuk e shikoja, është gogja energjike, ti zekoninisht jetë tek baladat edhe njerëzit vdesin kur ti këndonë, se janë dhe shumë bukra, në fakt nuk kam faj. Po, kur pashë ti kërceja në formë sensuale, sa ndaj këtej, të pashë në të qunin tjetër që i del nga mbrapa dhe i përqafoni, që gjithë shumë e bukur. Më të kohë pak më të përret klipit Maraz, këngës, që në fakt ka rrët 2 muaj që ka dalë, edhe është sukses me gogja. Të di gjithë shka, që me të repare që kënga u kryu, edhe pas të lejt e klipin. Atere, zakonisht nga që jam kote fundit duke punuar vitet e fundit me 3 docat, me kledin i vendosë më këngën më përpara që të bëjmë dhe që nuk të bëjmë. Dhe Marazi ka qenë një projekt që ne kemi pasur më përpara. Por nuk kishim një ide se si do ishte klipi dhe si do ishte tematika. Kjo tematik lindi kur unë fillova mësimet e kërcimit, e dancit latin. E thash përsa mos ta bëj një këngë të tillë, ndërkohë që unë jam duke mësuar të kërcej, për diçka ndryshe dhe për diçka më sensuale në atë CV-n time, që është gjithmonë... Në sensuale, ke pasë të 1001 djemë atje, kur bëj atë që dritje belin... E, po atërë, nuk kam qenë sensuale, se kam qenë 54 kile. Ke që me dobë, shumë, po jo, bukur ishe shumë, përkohën ka që një dhe. Po, mi qëta të shumë njerës nuk kam bajnë mund atë këngë. Ja, se nëzirin e këtë. Edhe thamë le të bëmë diçka ndryshe me që po afrohet edhe vera, edhe kështu u bë dhe projekti. Super. Ti ke pashmëruar me shumë emrat të sukseshëm të muzikës shqiptare. Së fundit të gjithet e vetë me 3 docat të bënami në fakt. Këngët sa dalin bëjnë hite. Mendojnë që është, ka ndryshuar diçka të këti, të vizion në jutë si artiste, apo sigurisht mendojnë që ka të bëjt e bashkëpunimi me qunat, që janë shumë talentuar në fakt? Sigurisht është edhe njëra edhe tjetra. Edhe vizioni im ka ndryshuar, por bashkëpunëtorët janë shumë të rëndësishëm në këtë pjesë. Sepse në qofë sa ti ke një bashkëpunëtor që nuk të përshtatet, sa do vizion të kesh, puna nuk të dalje mirë, dalje dobët. Kështu që me 3 docat kam gjetur veten dhe vërtet jam shumë mirë. Bukur shumë. Kjo nuk do të thotë që nuk do eksploroj me një kompozitor tjetër apo me dikë tjetër. Thjesht për momentin jam shumë mirë. Në fakt, Angela, vëre që artistët e mëdhenjë, si që dhe tje, edhe tani kjo është e dukshme dhe dje tashmë, që është një ndër divat e muzikës shqiptare, dhe me thënë ka e të tjerë, pa fundësisht, po sigurisht që kjo vjenë nga koha e gjatë tje në skenë, po edhe për faktin që këngët të temë hite gjatë gjithë kohës. Pyrja ime është, a është e vështirë tje gjatë kohës koherente? Me thënë, ti e një artistë që gjithmonë të shtashtë pak më parë baladë i ke shumë qefë, por do duhet e pasërë të kështesh dhe latinën. Me thënë, këto frimzimet për qënë in, edhe për qënë e pëlqyër edhe nga grupë moshat e reja, shumë të reja. Sa e vështirë është tjesh in edhe tjesh informuar gjatë gjithë kohës e qarë do publiku dhe qarë shetë? Faktikisht është shumë e vështirë. është me e vështirë të mbash atë që ke, se sa të arish atë që ke. Unë personalisht mendoja që moshat që mund ishin 25 e lartë. Sepse dhe në evenimentet që unë këndoj dhe në profilin e këngëtare se kam zjedur t'jem,
moshat që më ndjekin janë 25 e lartë. Dhe kur kishim Color Day në shesh që kam dalë dhe kam kënduar për mosha më të vogla, jam çuditur se si dini përmenda çdo fjalë të çdo këngë. E pra. Jam çuditur. Kjo është shumë e bukur, në fakt. Më ka bërë shumë përshtypje dhe vërtet jam emocionuar dhe jam kënaqur shumë. Sepse zakonisht rënia e sot më pëlqen më shumë rapin, pëlqen më shumë rrymat e reja dhe këngëtarët e reja që kanë dalë. Që nuk e prisa që dinin edhe tekstet e baladave përmendesh. Çfarë ndjen për këngëtarët e reja që kanë dalë? Okej, është një trend i ri. I ri në Shqipëri, për botë, jo. Më pëlqejnë shumë disa. Ju uroj suksese dhe shpresoj që të gjithë ata arrin atë që duan. Lërgë të tashe, se të i dim. Më thuaj kush të pëlqen më shumë. Ka një emër që më rrëtë pëlqen që thuaj që kjo goca më vërte ka të ardhme. Se më duke për të thënë dhe unë troqë, se unë shquem që i të njëra troqë. Unë mendoj që realisht nuk kanë disiplinë farë artistit e rinjë. Dhe dhe ju që keni qenë atë kohë që me vërte punonit fort edhe mbi gjitha këndonit, me të vërtet, dhe këndoni akoma, keni pas disiplinë shumë të hekur, duke kam njohur edhe gotat atyra që janë artiste, dhe që janë në rangun tëndë. Dhe janë lodhur pafundësisht për të arritur aty ku janë, shpiksa që të pak më përpara, që nuk është vështirë që të bësh diçka, duhet ta mbash atë status që krijon. Këto të reja sikur s'kanë disiplinë më duken, dhe janë aq agresive ndonjëherë sa nuk e ke idenë. Faktikisht kohët kanë ndryshuar, sepse adoleshenca jonë nuk ka qenë si adoleshenca e sotme, ne kemi qenë pak më romantik. Kemi qenë më ndryshe, dëgjoni lloj tjetër muzike. Kështu që detyrimisht ishim më të disiplinuar, kurse në kohët e sotme rinia ka marrë një drejtim tjetër, kështu që edhe tregu po kërkon atë lloj materiali nga këngëtarët. Tash nuk di çfarë të them, nuk mund të shaj njerëj dhe as të luftoj njerëj. Okej. Kështu që mirë shoh. Angela, flasim pak më tepër rreth industrisë muzikës në Shqipëri. E tham shumë shpesh, sot ka emra të mëdhenj që bëjnë muzikë të mirë, ka dhe emra që s'kanë asnjë përmendur se janë vërtet rënd edhe ka shumë nga këta. Ajo që unë vëre në Shqipëri prej shumë vitesh tashmë është që si ditë nuk shiten më dhe as nuk prodhohen më. Njerëzit e kanë të vështirë shumë të bëjnë albume, për mos të thënë që shumica as nuk e pretendojnë as nuk e mendojnë të bëjnë albume muzikore, që në fakt ku unë kam qenë i vogël dhe edhe tani kur e mendoj është qejf të kesh, është si tip relike që mbahet ajo, që është një lloj gjëje që vërtet të bën fan, të bën adhurues të dikujt, dhe nuk ka më fansa njerëzit. Domethënë, domos shqiptarët kur shikojnë një artiste që del në skenë, mund të realizojnë më e madhe, kur del ti në skenë për shembull, jam i bindur që po sa do merren me këngët tua që okay mund të kesh shumë të dëgjuara, do merren me detajet e tipit që nga që gjatë sa që duket kjo, ose amë mëse që nga qik me shëndosh nga që duket, ose me shumë tepër me vogësira si që janë portalet për shumë. A me ndonë që portalet e kam prishur realitetin, teknologjia? Qa do dhejtë ndryshtojë realitetin e muzikës? Edhe në Shqipërinë në përbohë, se shpaka shumë të gjithë. Teknologjia ka evoluar e shumë sa që interesi i njerëzve për të blerë një album ka rënë totalisht, duke qënë se çdo gjë e gjenë në internet. Kështu që prandaj dhe ne nuk kemi më arsye pse të bëjmë një album, ose në qoftë se bën dikush nga ne, bën thjesht për vetë kënaqësi. Që të kënaqet ai profesionalisht dhe të bëjë një album të vetit. Sa për portalet, jo të gjitha, po disa janë kot fare. Nxjerrin lajme të pavërteta, nxjerrin tituj vetëm për klikime. Okej, në shumë raste nuk mërzitem unë personalisht. Po, çdo që ka një kufi dhe kur kaloj ai kufir, sigurisht që mërzitem se njerëzit jemi dhe ne. Sigurisht. E kuptojmë që njerëzit do merren më shumë me jetën tonë personale sepse jemi personazh publik. Po, çdo që ka një kufi dhe kjo duhet respektuar, është e vetmja gjë që më bezdis. Patjetër. Në fakt, ndonjëherë unë vetë kam menduar të jetë në gjyq sa portale, por kam thënë se avokat më thanë që nuk i jet dot në gjyq. Nuk e di pse, pas kam të drejtë lirie fjalë këta prandaj, okay. Po pra, mbi të gjitha është ajo pjesa e familjes, se ne në Shqipëri akoma nuk kemi në të emancipuar si në vendet e tjera të botës. Dhe tani prindërit tan ka bër Facebook, janë gjithë atje. Lexojnë për shembull një titull të tmerrshëm për vajzën e tyre. Po po po. Dhe ajo mami mund të ketë diabet, zemër, ku diun se çfarë. Dhe bëjnë keqë, kështu që duhet jetë më të kujdesshëm me ato që shkruajnë, sidomos kur janë të pavërteta. Gjithë si janë bindur që portalet kanë të shkruajnë shumë për ty, shumë të tepër nga detajet të parë rëndësishme, sepse ti je gjithkohë si prezente dhe do të flasim për këtë koncertin recital që ke bërë para pak kohësh, që ishte vërtet shumë i suksesshëm. Edhe ti s'le kënd pa kënduar atje dhe gjithë njerëzit atje ulërisnin edhe vërtisnin edhe ishin ishte vërtet gjë e bukur shumë. Kënaqem kur ka artistë që bëjnë koncerte, se në Shqipëri nuk bëjnë koncerte. Se vundi ka kënduar që bëjnë, kanë bërë disa koncerte. Edhe më vjen shumë mirë për këtë. Tani nuk di se do të thuash, po mban pa që mund ta bëj prapë koncertin, po nuk e di. Po e kam në plan ta bëj edhe një herë koncertin. Por akoma nuk është e sigurt. Jemi duke investiguar situatën. Janë çfarë kushtesh duhet plotësoj, po themi një sall që të jetë denj për një koncert të recital të Angela Peristerit. Një sall, salla e amfiteatrit që un kam menduar ta bëj sërish, i plotson gjitha kushtet. Okej. Thjesht duhet të shohim kohën e njerëzve të orkestrës tonë të kompanisë që bashkëpunojnë Connect dhe gjithashtu fondet. Okej. Janë më të rëndësishmet.
A Ivi Angela kështu workaholic, po edhe do të thonë që të shohësh kështu të kontrollosh çdo gjë. Je profesioniste ja. në punë? Jam profesioniste, por nuk jam deri në perfeksioniste, po jo deri në detajet e vogla, se që janë disa njerëz shohin gjithçka. Zakonisht jam më shumë, kështu që ham, tani ti bëjmë prova të mbarojmë shpejt që ta nxjerrim bukur, po nuk jam ngadalë dhe nuk shoh detaje. Ko që mirë fundit ke patur shumë emocione para se të dilën skenë. Shumë emocione. Ka kaluar shumë kohë? Po, te kënga magjike, kur kam fituar çmimin e parë. E prisja? Them të drejtën, edhe e prisja. E bësin gjithë në fakt. E kisha parë që në prova që artistët më duar tërkisit dhe më vlerësonin shumë. E duke qenë që votimi është nga artistët, edhe e prisja. Në fakt, shqiptarët, gjithë shqiptarët, zakonisht kur është një këngë që më vërtet shumë e mirë, del gjithmonë fjala që në fillim fare. Thonë, do fitoj, do, kur ti ka qenë konkurrente në atë vit, ka qenë fikse, do fitoj Angela, është vdekme, do fitoj Angela se s'bën. Mirpo, zakonisht këto gjëra kur dihen përpara, gjithmonë njerëzit janë skeptik dhe thonë, "Ha, mos ja kanë dhënë kësaj, ja ka dhënë Arditi ose ja kanë dhënë ata që kanë producent të spektaklit." Në fakt është asnjëherë kështu, se un kam pyetur çdo artist që ka fituar. Po, është asnjëherë. Është asnjëherë, gjithmonë kënga që fiton e meriton, se në vërtetë që është kënga që dëgohet më shumë nga të gjithë, edhe mua vjen mirë për të. Po duhet të thon diçka, patjetër, nëse fiton dikush, nuk mund të gëzojnë gjithë me fitoren e tij, kështu që. Ka pa mund të ketë raste që janë të pamerituara, unë nuk di asnjë personalisht. Po në rastin konkret, nëse ke vesh edhe pak bagazh artistik, e kupton që është i merituar çmimi. Mirë shumë, Angela, i hasur të ndonjëherë me probleme të tipit kur kanë bërë komplote ndaj midis artistëve ose midis producentëve. Je ke ditur që diçka është bërë pas shpinës tënde, të pas shpinës të gjithë artistëve. I hasur ndonjëherë në Shqipëri, ka ndodhur ndonjëherë të dish diçka? Midis artistëve. Te votimet, për shkak se vetëm aty kanë parë, te votimet që votojmë ne te kënga magjike, ka raste që artistë bëjnë bashkë. Për të votuar njëri tjetrin. Si Eurovisioni. Po, është fikse si Eurovisioni. Megjithatë, prapë kënga e bukur del në fund, sepse sado që të votohet me njëri tjetrin, një këngë që është e bukur, nëse nuk të votohet me 12 pikë, do votohet me 7. Ashtu është. Nëse votohet me 7 nga gjithë, prapë del në maj, kështu që. Bukur shumë. Ne janë diçka që janë gjëra që janë të parëndësishme. Angela, çfarë lidhje ke ti me fen, edhe me kryqin që keni qafë? Se mban gjithmonë atë. Unë jam me fes ortodoksa, ky është kryqi i pagëzimit. Më pëlqen të besoj në Zot. Jo se jam ndonjë njerëz që jam shumë e përkushtuar ndaj fesë, po fakti që besoj në Zot më duket sikur më bën njerëz më të mirë. Kur e gjej kohën dhe mundsinë të shkoj edhe në kishë, por që nuk jam e obsesionuar. Pse thonë që gjithë koçarët janë katolikë edhe ortodoks? Ortodoks më tepër. Po pse është kjo? Po ndoshta nga që Korça është afër me Greqinë dhe po me qëtë jo kemi dhe shumë musliman në Korçë. Ka. Nga që janë afër, nga që është afër me Greqinë, festojnë më shumë këtë pashkë, këtë kryshlindje e gjitha. Një kuptoj. E në kanë një tyrje të fundit, që gjithë, jo vetëm ne veçmonim në televizion, po gjithë njerët dhe njerës dhe thjeshtë, duke që ka shumë portale dhe njerës të flasin për artistët, janë bërshu si eksperte, din që artistët marin para, ku shkojnë performojnë, din sa merë se cili, din sa këndë performohen, din që është 10 minuta maksimum, e tjera, e tjera. Pytja ime është, cili është, s'po, nuk të themi emra lokale, sot, po, ti si artiste, ke një çmim stabil kur shkon dhe këndon, apo varion në varësi të eventit që do marrësh pjesë? Varion në varësi të eventit që do marr pjesë, sepse ka evente që janë që unë mund të këndoj vetëm 2-3 këngë. Ka evente që unë mund të jem 2 orë, ka dhe evente që mund të jem gjysmëore. Kështu që çmimi varion. Ku e vendos çmimin? E vendos Angela apo? Unë e vendos vet. Okej. Okay. Angela, ti ke një menaxher? Jo, nuk kam një menaxher. Dhe ke bërë çdo gjë vetë deri më sot? Po. A të mungon një menaxher? Faktikisht në Shqipëri mungon një menaxher në përgjithësi. I mungon këngëtarëve. Edhe është e vështirë fakti që të gjesh një menaxher sepse nuk di sa besim mund të kesh atij tjetër, atij njeriu që ti do gjesh. Kështu që në momentin preferoj që ta bëj vetë këtë pjesë. Është shumë e vështirë sepse ka raste që ngatrohem. Kam mbyllur edhe dy data në një ditë. Ose nuk mbaj mend çmimet, është e vështirë ti bësh vetë. Okej. Okay. Keni kështu një blog që shënon data? Faktikisht kam një shok shumë të mirë që mi mban. Nuk është Mateo Stroku? Jo, nuk është Mateo Stroku, mund ta them që është Ervin Kurti. Super, okay. E përshëndes Ervinin. Që më ndihmon në këtë pjesën e menaxhimit, në thonë, zanë artistik. Super. Mirë, Angela, kemi të shumë pak kohë, ti përmua do të rrimë pafundësishme, ti zonë knaqe me ty, po do të pres pak rreth verës. Po vjen vera tani, artistët zakonisht më shumë në Shqipëri, edhe në gjithë botën në fakt, prodhojnë më shumë muzikë gjatë sezonit verorë, sepse janë dhe të ftuar më shpesh në për evente, që parë në fakt më thej që edhe në dimër bëhet nami, jemi gjithë kohë. Po, edhe në dimër ka shumë evente, po. Kur pushoni ju?
Ne pushojmë vetëm qofse zgjedhim vetë pushojmë. Okej. Okay. Çfarë planesh ke për veten? Patën unë. Kam akoma një bashkëpunim që do vi së shpejti. Aha. Shpresoj që mos ta kem të dashur dhe personin tjetër. Të bësh një tekst këngë që nuk është dashuri im. Megjithatë është bashkëpunimi i dytë që bëjmë me këtë person. Okej. Okay. Nuk e themi dot kush është. Nuk po e them për momentin, okay. Le të jetë surprizë. Okej. Okay. Dhe mbyll me prodhim të arin time të këngëve për sezonin e verës. Okej. Okay. Pastaj në dimër nuk kam vendosur akoma se çfarë do bëj. Okej. Okay. Do të koncertoj. A do jem në një festival, nuk do jem. Aha. Jem akoma duke e menduar. Do fitosh prapë nga magjika? Kam më dëshirë, them drejtën. Okej. Okay. Megjithatë okay. Nuk e di akoma. Mirë shumë. Angela, unë të falenderoj shumë shumë qëllë sot. Ishte kënaqësi edhe për mua. Ti ishe të smur edhe unë nuk jeva keq që po, pra, ti. Po jam çik kështu zot me xhirot e avashta po. Je shumë e mirë dhe faleminderit shumë që vjen edhe kur kam nevojë fatikisht edhe që kënaqemi edhe megjithëse njerëzit kanë nevojë të shohin edhe të dinë gjëra të tjera për ty. Po mbi të gjitha edhe portalet që shkruajn pafundësi gjëra budalliqe, e mirë është që ne me këtë armën e fortë që kemi që quhet televizion ti bëjë shtrojmë dhe ti themi gjëra siç janë. Faleminderit shumë edhe një herë Angela. Faleminderit shumë, ishte kënaqësi. Ne do shihemi sërish sepse jam bindur se do kesh projekte të tjera në rrim. Shkëputemi kthehemi pas pak. Janë disa nga yjet e futbollit, të cilët përveç faktit që janë futbollistët më të paguar dhe të suksesshëm, kanë një arsye tjetër pse fansat çmenden pas tyre. Ata janë shumë atraktiv dhe dihet që për femrat ëndra e tyre është të kenë një të dashur futbollist. Por cilët janë ata që karakterizohen si meshkujt më seksi të futbollit? I pari është Gerard Piqué. Mirë, ne e dim që ai është jashtë tregut i martuar me një nga yjet më të famshëm të popit në botë. Por kjo nuk do të thotë që ne nuk mund ta kontrollojmë atë gjatë lojës dhe ta shohim të bëjë një lojë të bukur. Aq bukur sa struktura e tij është shkëlqyer. 33 vjeçari arriti të godasë një nga femrat më seksi të botës me sharmin e tij. Si mund të shpëtojmë ne? Cristiano Ronaldo. A ka ndonjë listë të futbollistëve më seksi dhe të dashur për fansat pa këtë emër? Një ikonë në fushën e tij. Cristiano Ronaldo konsiderohet të jetë futbollisti më në modë aktualisht, duke pushtuar botën. Me fansa që e ndjekin mbar botën dhe marka të shumta që e miratojnë këtë gjë, ai është ngritur në statusin e përsosmërisë. Për miliona ndjekës dhe gjithashtu, ai zotëron listën me të dashurat më seksi në botë. Neymar Jr. Kujtoni FIFA 2014 dhe rifreskoni pamjet e femrave që argaviteshin mbi pamjen e mirë të Neymar. Në fakt 28 vjeçari është veçanërisht i famshëm për eksperimentin me stilet e flokëve dhe në nënshkrimi i tij Mohawk quhet Neymar Cut dhe trendi ka qenë i gjallë. Ai gjithashtu njihet si futbollisti me tatuazhet më seksi. Lionel Messi, ndoshta futbollisti më i mirë në botë. Ai e përparon ashpër me topin në fushë dhe në të njëjtën kohë e mban qëndrimin e tij të mpret. Edhe jashtë fushës. Oliver Giroud. David Beckham mund të jetë një nga lojtarët më të mirë të gjitha kohërave, por Giroud është etiketuar si Beckham francez, për stilin e tij të patëmet të shtresës së lartë. Sulmuesi i Arsenalit tashmë ka bërë tituj me pamjen e tij, kur ai fitoi çmimin si lojtari më tërheqës i Premier Ligës në vitin 2015. Keisuke Honda. I quajtur ndryshe perandori Keisuke, ai njihet për flokët e tij të bardha. Kur ai nuk ka të veshur uniformën dhe nuk po tregon aftësitë e tij të driblimit dhe goditjes së lirë në fushë, ai është i veshur në mënyrën më trendy dhe shik. Stili i tij i veshjes nuk ka kaluar pa u vënë nga tifozët, të cilët e cilësojnë atë si një yll pop, nëse ai nuk do të ishte një futbollist i klasit botëror. Granit Xhaka. Futbolisti 26 vjeçar zviceran, por me origjinë shqiptare ka manitur botën me aftësitë e tij udhëheqëse, totalisht efikase dhe një personazh mjaft karizmatik. Kur filloi karrierën e tij si adoleshent, shpesh ju referonin si Einsteini i ri, sepse ai donte shkencën. Në moshën 23 vjeçare ai u bë lojtari i tretë më i shtrenjtë i Arsenalit, dhe që nga ajo kohë ai ka qenë me klubin, duke gjuajtur topin dhe përhapur sharmin e tij brenda dhe jashtë fushës. Isco, 27 vjeçari, Francisco Roman Alarcón Suárez, i njohur zakonisht si Isco, u nënshkrua nga Real Madrid për 30 milion dollar në vitin 2013. Në vitin 2017 ai u ngrit në famë të papritur pasi fitoi me Italinë me 3-0 dhe u cilësua si një nga mesfushorët më të mirë në botë.
Ai ka qenë i shkëlqyer në fushë dhe ai është një trend në Twitter pas performancës së tij të FIFA-s. Thibaut Courtois, portieri 27 vjeçar belg, nuk ka qenë domosdoshmërisht në kronikat e mira të mediave kohët e fundit. Ai është goditur si një portier jo efikas i Chelsea-s, por ai ka lëndruar nëpër ato momente të vështira dhe po përpiqet të marrë veten dhe të rregulloj imazhin e tij, duke ecur përpara. Pavarësisht reagimit që ai mori pasi Rafaelos e zemra e tij është me Madridin, ai ende ka ndjekës besnik të tifozëve, të cilët shohin përtej pamjes së tij të bukur. James Rodriguez. Golashënuesi më i mirë i Kupës FIFA 2014 ishte 27 vjeçari James Rodriguez. Ai shpërtheu në famë jo vetëm për shkak të aftësive të tij, por për shkak se ai është një nga lojtarët më të bukur. Rodriguez gjithashtu tërhoqe vëmendjen e botës kur Kolumbia mundi Uruguay në FIFA 2014, duke siguruar një çmim për qëllimin më të mirë të vitit. E prej atëherë është cilësuar si një nga meshkujt më seksi në futboll. Gjithë nga pop culture, rikthehemi në këtë pjesë ku rigjej tre personazhe që unë i vlerësoj pa fund, sepse ata janë opinionistët më të sinqert, më të drejt për drejt që ekzistojnë në të gjithë Shqipërinë, po jam e sigurt edhe më gjërë. Me mua sot, Sibora, Margeni dhe Laura. Ju shoh shumë entuziast që jeni në pop culture, a? A, shumë. Okej, mirë. Po jeni serioz ju, e mbani kastile këtë qëndrimi e kështu, që t'jepni opinione mbi çështje shumë të rëndësishme për cilat do flasim sot. Si pura ti si ke qenë njerë, se bërën si një princeshë vërtet me këto puplat, me këto tylin? Shumë mirë, po. Okej. Çka ke bërë një gjë të bukur, sidomos në këtë botën e muzikës, se ti ke qenë pjesëmarrëse vjet në The Voice Kids? Po, ke kam marr pjesë në disa festivale, pres që të marr edhe në disa të tjera. Po këto te shkolla, të kanë kështu si personin më të famshëm të shkollës? Po. Okej, ke kënduar aty? Po, po. Okej, çka ke kënduar? Po, parashikisi makun, Charlotte, Lady Gaga dhe Bradley Cooper. Aha. Parashikisi makun. Nga e ke njohur parashikimin e makun? Nga interneti. Nga interneti, të duket bukuroshe e lezetshme? Po. Okej, okay, të pëlqen më shumë Vaçezela apo parashikimi i makun? Nuk e di, të dyja janë shumë të mira. Ndërkohë rigjej shokun tim Argenin. Ne bashkë kishim deri para pak muaj, shoqë që shoqëroheshim gjatë gjithë kohës, pinim kafe pasere për të diskutuar mbi çështje të rëndësishme, ëh? Po ti s'pi kafe, më thoj njerëzve që s'pi kafe. Jo, s'pi. Okej. Që është bërë një gjë e bukur që pas Voice-it? Shumë gjëra të bukura, kam vajtur në kamp. Domethënë në Hamallaj në Durrës. Okej. Unë i larë në detë. I larë në detë, më? Po. Po ti lash vetëm në gjollë, më ç'është ky det? E po. Të pëlqen më gjollja apo deti? Të dy. Si të dy, më? Të dy. Po sa të shohim po gradecare, tani do thon jaku na tradhtoj me detin. Po ik punë e madhe ti na shikojmë po gradecare çfarë. Laura, përshëndetje. Përshëndetje. Si jeti, mirë? Mirë. Më kanë thënë që je futur kështu me kokë me këmbë në këtë botën e aktrimit dhe madje ke fituar dhe një çmim. Po. Çfarë çmimi ke fituar, Laura, të lutem? Çmimin e dytë. Për çfarë? Për aktrim. Vetëm për aktrim, jo për shumë për një rol specifik. Po, edhe për këndim, domethënë, dihet. Domethënë ti vazhdon në aspiron fushën e artit, prezantimit, edhe pikturës. Edhe pikturës. Është shtuar edhe piktura tjetër? Po kërcimi më si harrove ti? A mi. Po si harrove ti më kërcimin? Kërcimin e harrova fare më shumë. E. Po të pëlqen ky kërcimi nga këto balerina klasike kështu apo jo, si ke që... Si ke që fare këto? Po që kërcimi? Unë dua vetëm modern. Modern, okej, okay, mirë. Tani, se cili për jush do më thot moshën? Laura, sa vjeç je ti? Jam 19. Margen? 10. 9.5. 9.5, pra jemi gati-gati moshatarë të gjithë. Sa vjeç ju duke mund? Ti, dëna. Ti dukesh 20. 20. Sa të dukem të Laura? Po nga 23. Si Bora? 21. Okej. Okay. Faleminderit për komplimentin. Po jo, pse un jam 12 jam, çik më e madhe se ju. E ke gabim, sepse un të dalloj jo vetëm nga gjatësia, po nga çfarë më dallon? Nga fytyra dhe vajzat e vogla nuk bëjnë make up.
Kjo është shumë e rëndësishme. Por unë kam një dyshim të vogël fare që her pas herë kur mami nuk është në shtëpi, si bora. Provon ato make-upet e mamit. Ja, apo jo, asë ja, ja. Po këpuckat e mamit? Jo. Asë këpuckat e mamit? Ja. Asë gjë, e ke lënë garderobën e mamës, e bajmë në vjetë që përqenë të ti merë pas herë këpuckat. Vjetë, po, botën, jo. Që të ka thënë mamit bëhet fjallë? Jo, po ti si jam rritur edhe nuk është hitështë. Okej, okay, nuk të pëlqejnë më. Mirë, ne nuk do të flasim për moshën, si që thash dhe pak më parë, do të flasim për gjërat të rëndësishme. Do të fillojmë me tematikën e parë, përso do të flasim për bukurinë. Të jesh i bukur. Laura, si pas teje, cila është gruaja më e bukur në botë? S'kam që të them, po gruaja më e bukur në botë, po mua është vetëm nëna ime. Mami jotë, po për të marge? Nëna ime. Mami, po për të si bore? Edhe mua, mami. Çfarë ka mami jotë Laura që është më e bukur se mamat e tjera? Unë them që nëna është gruaja më e bukur në botë, për arsye se pse ka dy fëmijë si ylla. Okej. Okay. Dhe ka një vajzë të mrekullueshme. Që je ti? Po, kush do jetë? Pa dyshim. Edhe unë skuptova një gjë se në gjithë përshkrimin që i bëret i mamit që ka më e bukura në botë, më duket sikur çdo gjë lidhej me ty, dhe në fakt duhet të jesh ti më e bukura në botë, ti bie. E para punës jo, sepse në qëse unë dhe ishe më e bukura në botë, nuk e di qëfar them, nuk do më linë të mamin. A jo më ka lindur mërë që unë jam bërë bukur. Pra, kur ti të rritesh të bësh e madhe edhe të bësh një vajzë, ti do jesh më e bukura në botë në atë moment. Po, besoj kështu, ose vajzë ose djalë, ajo do më thotë, ose aji do më thotë mua që ti e nëna më e bukur në botë. O shpirt. Margen, për ti pse është mami? Çka ka mami jotë që është më e bukura në botë? Nga që më plotëson gjithë çka. Kaq. Më ka sjell dhe tek vojsi. Mund të them gjithë. Si bora pse është mami jotë më e bukur në botë? Por sepse më ka lindur, për kujdesë për mua, është nuk e di. Kjo do të thot që bukuria për ju nuk lidhet vetëm me sa bukur duke në flokët, sa bukuria së syrë qëtë. Nuk ka rëndësi qëfar bukuria është bukur mami im, apo është bukur mamaja Margenit, por rëndësi ka që kemi disa nëna të mrekullueshme që asë një njeri nuk imagjinon dot. Apo jo Margen? Po. Mirë, tani po bën çik pyetje në pyetje ndryshe. Si bura për ty cili është mashkulli më i bukur në botë? Babi. O zemër, sikur ta dija edhe këtë përgjigje për ty Laura? Për mua është vetëm babi dhe vllai. Po gjerimi këto se Brad Pitt është më i bukur për shkakun se babi dhe vllai jotun e kam parë. Po pse? Është i bukur se i ka sy të bëqell, është bjond, është si princ. Jo, për mua nuk është. Para prindrit dhe para një pjestarit familjes time, unë nuk vaskënd. Okej. Okay. Do me thërë, edhe kur të bësh e rritur dhe të kesh princin tënd, do jetë më pak i bukur se babi dhe se vllai. Normalisht, pse, okay. Qëfar? Qëfar të tonë? Flasim për një tjetër tematik. Ju keni qënë të tre pjesë e televizionit, pa. Të tre keni dalë në ekran, të tre jeni të famë, që të gjithë njëri në rrugë. Cili është e misërën që ju pëlqenë më shumë përveç Voice-it? Si Bora? Pop Culture. A Spirit. Po. Top Talent. Okej. Okay. Çfarë nuk të pëlqen të shohësh në televizor? Që thua kjo gjë nuk më pëlqen, nuk e dua këtë emisionin. Nuk e di. Ti Margen çfarë të pëlqen në televizor? Mua. Mua më pëlqen. Dhe nuk e di s'më pëlqen këto gjërat që janë të lidhura pak me politikën. E, s'të pëlqejnë lajmet ty. Po, lajmet, po kjo, këto ti dëgjoj për politikën më pëlqejnë. Lajmet janë shumë, bra, pra, si e gjërat të shpifura. E, po. Okej, okay. Qëfar është një deputet për ty? Cila është detyra e një deputeti? Qëfar duhet të bëj? Po, Laura, mos sugjero. Të lutem, lëre Margenit të shprehë dëshirën e vet se do të bëhet deputet. Po unë mendoj. Vazhdo, vazhdo. Jo, jo, vazhdo ti Margen. Okej. Të votoj për presidentin, jo për kryeministrin, për kryeministrin dhe të tjera. E të tjera, çfarë do të bëjë një deputet sipas teje Laura? Detyra e parë. Po që unë kur të rritën do bëjmë prezantuese dhe aktora, po mendoj sipas mendimit tim, që do bëjmë si dojna, mendoj që ti jesh një deputet. E para gjë që duhet bësh një drejtësi në vend. Okej.
Kjo është mendimi. Si vendoset drejtësia në vend? Ço do bëje ti kishe deputete? Dita jote e parë në punë si deputete. E para. Unë isha të kelur. Ishe pak e kelur? Me një fustan si të si borës. Oh. Do filloja. Do kisha, se unë me shkollën time, që dua shumë, kemi shkuar në kuvendin e Shqipërisë, edhe e di, do me thënë qëfar bëhet atje. Do marrë letrat e që do m'japin atje ato që shpërndajnë gjërat. Do marrë e para punë që do bëhet dhe të lexoj rregullat e shtetit që unë duhet bëj, duhet zbatoj në kuvendin, sepse pa lexuar rregullat ne nuk mund të bëjmë asgjë. Apo jo si Bora? Si Bora, çfarë do duhet të ndryshoje në Shqipëri? Një gjë që ti do duhet ta ndryshoje që Shqipëria nuk e ka dhe e kanë vendet e tjera. Do doja shumë që Shqipëria të kishte një Disneyland. Do doje Disneyland në Shqipëri? Ti ke qenë në Disneylandin? Në... Jo. Ke qenë asnjëherë? Okej, kështu që gjë e parë që ti do bëje si deputete është po, të ndërtoj një shtëpi. Po gjëshit pëlqen në Shqipëri? Po, më pëlqen njerëzit që janë bujarë, domethënë gjithçka që ka. Marken, ti mendon se Shqipëria ka mjaftueshëm parqe, vende ku ju të luani dhe të bëni gallata? Jo, aq shumë në fakt. Ti ku e kalon kohën e lirë përgjithsisht? Ku del me shokët? Dal. Tesh dal nga Gjoli. Del nga Gjoli, okay. Po vetë ti je më të thjeshtë se ke Gjoli në Tiranë, kemi asgjë. A kemi liçenin artificial? Po. Po ti ke zhytesh me koka aty te Gjoli? Po, po. Vështirë janë njerëzit më sa punë? Njerëzit jo, se si kam parë se s'ka filluar akoma sezoni veror dhe kisha për të thënë diçka. Unë do ta hap sezonin veror këtë vit. Si do ta hapësh? Me këngë. Do këndosh aty te Gjoli? Do shitesh aty me rrobë banje dhe do këndosh? Jo. Do bëhet një skenë e madhe dhe unë do këndoj. E ç'do këndosh ti aty te Gjoli? Po do këndoj dy këngë, më than, por nuk i kam përzgjedhur akoma. Ah, okay, se do kohën tënde normalisht po. Të përzgjedhësh edhe repertorin. Po. Ti më thej që ke qënë të kuvëndi, ke qënë me klasën. Kështu që në këtë pikë ty nuk dua fare të pyes. Se regjia ju lutem më ndihmoni me pamjet. Që më ndodhë këtu? Pse më lidhen këta njerëzit kështu? Se zihen atje. Si zihen më? Po e gjuar e di unë. E marra mënirë. Priti sekondë, po, sekondë. Po, a nuk duhet të rrinë këta njerëzit në vendet e tyre? Po, po. Po pse shkojnë aty të gjithë aty? Të të në çka? Po unë mendoj një skamë që jam kështu e lirshme. Se po flasë është si po gradeca. Tashi, shkojnë atë njerëzit, edhe mblidhen në një vend, bëjnë një gjë që të godasin zotin kryeministër Edi Rama. Me sa ti unë mëse kam parë me sytë e mi, se unë do më dhe nuk e shofë. Po fare politikën edhe nuk dua të merr. Po më mendoj se është fare politikën, po ti për shembull e di. Shoh babin. E di se kë kemi kryeministër? Po. Puna është se aty duan të votojnë kundra. Me sa shoh unë atje, edhe dua shive Monika Kremadhi ose. Kjo është Monika Kremadhi. Ja, për atë. Monika Kremadhi është grua shumë e fortë për shembull Laura. Po, edhe unë mendoj që është shumë e fortë. Edhe ti do të bësh si Monika Kremadhi kur të rritesh? Po pse jo? Tani ndaj mendjen, Laura, do bësh prezantuese apo do bësh si Monika Kremadhi? Unë kam vendosur dhe do ta mbaj. Ëh? Që kam të bër aktore edhe prezantuese si ty. O shpirt. Si Bora, ty nuk të intereson fare politika, më sa shoh. Edhe her pas herë ke parë pamje të tilla në televizor nga kuvendi? Po. Okej. Okay. Kur i shef këto pamje ç'mendon? Nuk e di, mendoj shumë gjëra. Dhe thjesht ndryshosh kanal, ëh? Po. Njerë... Atje ka ardhur njerë blind paluka, ja ka e dushë. Atë... Shi ingën me boj i dira, më shumë në fityrë. Por e ti gjithë të gjëra, kjo gjë a që bitë mua, nga dini gjithë të emra, Dona, të bëj një të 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 Po, më pëlqen, por lajme thash që s'më pëlqen. Vetëm lajme s'të pëlqen, por ku votën e ndjek me qef. Po, po. Okej, okay. Keni votuar ndë njerë, ti si Bora? Jo, asë një herë. Nuk e votuar asë njerë, ti Marken ke votuar? Njerë. Një herë ke votuar? Ku? Atje në Pogradecë, në shkolla Gjok Shqiptari. Okej, okay, vajta aty ti? Po. Qfar një zonë të ajo fleta e bardhë? Ishte një fletë për këtë duhet të votoje?
peta i dhe atje. Më pas ta bënë një gishtin me të zihtu. Aha. Dhe ti e shënove atë kryqin të ku duhet të votoje? Po. Ti Laura ke votuar? Po, një që jo, po që politika ma shpif. E duke ti po ma shpif? Në duha të me fare. Po fërësh me sepse... Dijo, jam pun që meret populli. Dhe për këtë gjë, ti mund të dënosh për me mira vite në burë. Qëfar duhet me një politikanë si pasjo që ta dënë gjithë populli? Që ta duha njerëzit? E dijo, e para, që kam thënë dhe në emisionet e më pashme... Jo, se ke thënë, por... E kam thënë, po, do t'a thënë të shim. E kam thënë, do me thënë, po do t'a thënë prap të shim. E para, që njerëzit të duan një deputet, ose një kryeministër, ose një president, e para që ai duhet bëj, duhet tjetë që të mbaj, duhet të bëj shumë pen, duhet bëj një natur të pastër, sa më të pastër, sepse po që natura e pastër, edhe njerëzit besoj se do jenë të lumtur. Aq më sa di unë. Okej, nëse Margenti do të kishe një shkop magjik dhe do të plotësoj tre dëshira, cila do të ishin ato? Për Shqipërinë. Për veten tënde. Ah, për veten time. Po për veten time? Të... Kisha një shtëpi të bukur. Aha. Shumë të bukur. E dyta? E dyta... Nuk e di. Okej, okay, të kishe një shtëpi të bukur. Po. Si duhet jetë një shtëpi të bukur si pas teja? Qëfar duhet këtë? Si është një shtëpi e bukur, Margen? E madhe. Është e madhe? Po. Si Bora, për të qëtë në ketë një shtëpi që tjetë shtëpia më e bukur dhe bërë? Një pishinë. Një pishinë? Po. Të jetë me shkallë. Dhe private. Dhe private, po. Aha, tjetër? Sa të roni dhe ju! Unë një gjë, duare, një gjë. Po familjen ta kem pranë, që është kjo gjë kështu? Po mirë, familjen e këti në shtëpisa në po, pra. Familjen do jetosh. Ore, po si kur të e ki familja mua, ku do shkur pa familjen? Ja të shkur të familja. Do shkur të familja. Moj. Ti do thuar si ai filmi, si Kevin, që e dhe të vetëm në shtëpije. Kemi pare po, pra, të filmin? Po, po, unë të bëjnë një që familja ime. Që ti nuk e di, mund të më lëmë të... Unë jam duke fletur, edhe ata haratisën, edhe nuk duan të din fare. Po, po, s'pata familje, a do kem unë? U s'më tjeso fare, ata dini dhe ju, që s'më intereso fare për asë një gjë, vetëm për familjen e drejt. Pra, aty ku është familja, aty është shtëpia, por, si që thot dhe si Bora, një shtëpi me pishin dhe me shkall, nuk është të nga bën kesh në jetë, më shumë që do e pranonin, si Bora dhe unë kështu më ndoj. Margen, që thot të duash dikë? Të duash dikë? Laura, qëfar do të duash si pas të jenë? Të dashuros. Po ke? Diko, një person. Mund t'jetë mami, mund t'jetë babi, mund t'jetë një person. Qëfar do të duash? Të dashuros. Jo, jo, po ti mos fullur, mos fullur. Po të fërë të flasim Argeni, se të gjithë të jemi për të fullur. Po ti, moj zonjë, a më pyetë mua të një? Prita në përgjën nga mua. Okej, Laura, falim dirë që vendos qëtësin. Të shi, unë mendoj që të duash dikë... Qketi që më shëmë është? Êshtë jo vetëm të adhurosh dhe të dëshurosh, por edhe ta... Ti bësh komplimenta me sa di unë. Si për shumë ty, unë të duash shumë ty. Edhe si Borën, bëjtë toke këtu. Si Borën, për të qëfar të duash? Të duash, të t'i thuash fjallë të ëmbla, ta përqafosh, t'i falë shumë dashuri. Okej. Shumë qëra. Cilë është personi që ti do më shumë? Mami. Prindërit. Prindërit. Ani dua mendimin e një quri po gradëcarë se qëfar do të duash si pas teje. Ta dhurosh. Ta dhurosh. Ta përqafosh. E përqafova. Ta puthësh. Okej. Ti bësh komplimenta të bukra, si të dua, të kam zemër, ti e mbëlsirë, të kam gjanë. Më thuaj disa komplimenta tjera, ti e mbëlsirë është një komplimentë shumë e bukur, për shumë, ti e mbëlsirë. Po. Ti e... Ti e tortë. Ti e tortë. Ti e si zemër. Mërë ti. Q?
ç'është kjo tort? Pse torti imi ne jemi tri leçe. Baklava. Si e kuptoni ju, se deri këtu jemi tek momenti që ju i shprehni se sa doni dikë, mamin, babin apo kudo qoftë. Po si e kuptoni ju që dikush ju do shumë? Nga kupton ti Laura? E para, sepse unë jam shumë e mençur. E heshim ato se ato e di me dishin Shqipëria. Okej. E para punës unë e dalë nga sytë. Nga sytë e dalën ti. Pse që kanë sytë e dikujt që do shumë? Sytë kanë veti shëruese, kanë veti... Po ka kupton ti ako shumë të ishe syçkat e mija. Qarë me ndonë ti të dua unë shumë, apo së të dua? Ti jo që më do shumë, po më do pa fundë. Pyta shumë qik si borëm. Edhe si borëm më do shumë. Pyta shumë qik margenin. I kurante. Më shaka. Sigura për ti nga kupton që dikush të do shumë. Përveç syçkave që i thamë, që janë. Po, të përqafonë, të thotë fjalë të ëmbla si që thash më përpara. Buzë dhe qeshja. Po nëse këtë person, le temi është pak më i ftohtë, nuk i diti thot shumë fjalët e bukura. Ja kupton që mund të ketë gjanë? Nga zemra. Nga zemra. Po ku e dalon zemrën? Nuk e di. Mirë e kuptova, unë jam në po të njëtim problem, Laura, si të vjetë. Mbanë mund të të djallin që unë të thash vjetë që i kisha shumë qef? Që nuk ja shpreja do të se s'djesë t'ja shpreja dëshurin? Vashtë të jem po në të njëtëm pikë. Aha. Nuk di se si t'ja shpreja. Tani do mendimin tim t'im t'ja të dush. Tani unë të fillojnë nga mendimi si borë. Si t'ja shpreja unë që kam... Po që është kjo punë gjithë më nëndi? Po, edhe fillo të titi. Po e fillova njerë këtë, më lërë tani se ty t'a kam dushuar njerë. Fillojnë nga... Okej, ke ideti Margen, si t'ja shpreja dëshurin t'i fjallë? Ti thuash komplimente të buka si që mi thua mua. Po një sekundë se kam turë, po nëse them do të komplimente. Si t'ja them si bërë? Ta përqafush. Ti të shkosë të shtëpia ti, ti bjes derës dhe ti bësh kartolina të fshehta. Okej, kjo është një ide. Po, t'ja fuz vrapit pasaj, se më duhet më shofi se kam shumë turë. Po, pas taj se unë vrapa murit. Po, pëse më mërë i të gjithë më? Po, lërë e mila ura, lërë se ke folë gjithë kohën, ta gjënë që të më. Si, pëse unë brapa mori dhe kur të vi një ko që aji do me thënë edhe ty të pëlqen, ti pasaj shprehja. Okej, po nga do kuptoja i që ato letrat i kam lënun? Apo zdo ta kuptoja i? Po, në qovë se di shkrimin të ndaj do ta kuptoj. O, se e bukur. Aha, Margen, si t'ja shpreh? Ti trokas është në derë. E që t'i thënë? Edhe hybrin dhe folë mirë. Po nuk e bëjdojt, bravo, Laura! Nuk e bëjdojt se kam turë. Po të shketi, unë se ta zgjidh, Laura, ty të shketi. Ma thuaj, Laura, ty të më si ta bëjdojt. Tani! Mi ha më falë, më falë! Të ljudëm, Laura, më thuaj që ta zgjidhim këtë hause, se ka koshë më... Do marrësh një karton. Një karton? Po, shkoshte i jali. Karton nuk shumë nga këtë mdhajat. Jo, shketi mu të vogla. Që e ke para nësysh që bëjmë këshu në kartolina. Okej. Po, do e marrësh dhe ragrisësh. Do marrësh 2-3 fletë. Do marrësh dhe shko të gjatë. Do e rëtullosh. Po, e të abisi tabeli bje. Të shkopin e gjatë do të vendosësh të gjithë ato fletat. Okej. Dhe që vendosë mundot? Bët një trëndafil. Jo, unë kënë qoj, pëse ti qoj unë ati trëndafil, unë dojnë qëllë ja i trëndafil, jo. Po prit mu i vajzë, ako mas kemë në mërë. Jo, unë kënë qoj unë trëndafil, si bërë, ti qoj unë trëndafil ati, më ndonë. Jo, sepse ti e një vajzë. Dhe të qëllë a i trëndafilin të. Okej, duhet të presë nga i si bërë. Po, duhet të presës nga i. Po mirë, unë me ndoj këshu, ose mund të vendësh një, e ke përësysh ato alqit? Merë një alqit, vendosë dërën tënde, edhe shkruan atje të dua pa fund, me shumë dëshurit dojna, edhe jatër në një pako postare, si kur është baba i vetë. Ose prit më falë, më falë, se baba i vetë nuk mund të themi do të ne, po të tapim nëna, gjasna. Edhe kur t'api dhët, do thot t'aj, po zot e shofi i brënda se qa ka, do thot, me vërtet do jetë nëna, po do jetë e paketuar, kur t'api, u qenë ka e dashura. Margen, ti si me ndonë funksionon, kjo mënyrë është ta Laura për shkot fare? Jo, funksionon. Funksionon. Okej, do t'i provoj të treja gjyra që më fa... Po si shuhet a i t'jali se t'ashi, ti... Po lërimi t'ani, do t'themu publikisht, a e po t'asem t'u e mërë vesh a e...
Ai, kise krejt. U dojna nuk do ta shprehi pra. Po pra, unë duhet t'ja shpreh dashurinë se po e thash në misionin, e mori vesh ai ku puna. Po dëgjo, edhe pasi ti hapësh te trokiti në derë, edhe vëri një muzikë tango. Tango. Pastaj, pas muzikës tango, jepi një pufi te faqa. Unë po mendoja ti këndoja një këngë, se bëra çfarë këngë ti këndoje. Always love you to Whitney Houston. Si është kjo, si është? And I will always love you. I will always love you. Do të them që këtë zërin të manisësh dhe ta bësh si kartolin. Kjo fus brenda në kafe Vermont, i keni kapur ato kartolina që kur i hapi muzikë? Po, po. Jemi bukur. Okej. Mirë, tani do të kalojmë në një fazë tjetër, pas të diskutuam hallet që kishim dhe faleminderit shumë për këshillat që më dhatë se jemi psikolog në domethënë apo jo Margjo. Sigurisht, jeni shumë të mirë, kam një vit që nuk po e zgjidh dot të muhabet. Kështu që tani do të ndalim në një pjesë tjetër të emisionit. Dëshojmë disa fytyra njerëzish dhe mund dua mendimin tuaj për se cilën nëse njihni apo jo. Okej, nisim me të parin. Kush është ky? Kush është ky? Protestuesi i Mima. Protestuesi i Mima. Ore, çfarë ngjem kështu ti? Po unë di kush ai, kush është? Ky është Zoti Lulzim Basha që na këndon himnin e femurit. Ku e ke dëgjuar Zotin Lulzim Basha? Po prit më të shketi tash, ai është aktor i madh. Ta i njeti Lulzim Basha. E para i deputet njerëz, ka lidhje. Po e para unë e njoh nga televizori. E ke parë në televizor si Bora, ti e ke parë se ti je më bëj jashtë politikës se kushdo këtu. E kam parë në televizor, po. Po nuk është se ndjek shumë. Ja di emrin? Po. Okej, emrin ja di. Ndërkohë Margjelis po e nje? Luli. Luli. Të pëlqen Lulzim Basha? Po. Okej. Ka një një tjetër foto. Shohim se që kemi. Ama nuk është dojnë. O, po. E kisa ndë më. Më zotit kreministri. Tani, unë një sekundë, ja pra një sekundë, tani se ti afut këtë fare. Qëfar dhe më thëmë kreministër? Unë se ti qëfar dhe më thëmë kreministër? Shërë që ndro në krye të ministrës. Edi, edisa e mbëllet që ta ju ka rigja. Kush ka rigja? Ajo ka rigja e krye ministrit. Edisa e mbëllet... Një ju ka rigja si gjithë të tjera, të është në ashtu e ka parë? Ashtu, jo. Si është? Po prita shi, e para është. Aji, Edi Rama, ri atje. Në parlament, ri ullur, kërsa ta gjuaj me vejs parlamenti, gjuna sa rrye parlamenti. Po është gjithë drejt kjo? Jo. Po jo, kështu a kështu? Nuk është normali, si pas teje si Bora? E, jo, nuk është normali. Okej, kalim të kim foto tjetër? Do që vetëm deputet? O, po. Kush është kjo? Êshtë ai Queen që këndon We Are The Champions. Okej, si ka imi? We Are The Champions. Si ka imi, Laura, mos më devion nga pyetja. Nuk ja di. Ti si Bora, ke parë ndë njëherë? Jo, unë nuk e një farë. Nuk e një farë. Ti Margen, i e i qatë. Unë shumë grupi, Queen, dhe i dëgjoj shpesh këngët e ti. Ore, pse Queen është kjo, mo? Kjo është... Po, fuaj, more, po Queen e doma mi im. Okej. Jam e sigur që po të pëdhës është mame, Laura. Dhe ti tuash emri Freddie Mercury. E di! Do të të bëj një kështu histori të gjatë, do shkruaj hartime si që bëndë e ime më në kone, saj, po Margen ti një e më shumë, cila është kënga e Queen që të pëlqen më shumë? We Are The Champions. We Are The Champions. Dhe Gaga. Radio Gugu, Radio Gaga. Po se e ke dëgjuar në Voice Theater, pra ndaj. Më pëlqen dhe ajo shumë. Ndërkohë ti sigurisht. Është bërë dhe film kjo. Është bërë film, po. Është të fundi film edhe ja këshillon të gjithë ta shihni. Po tash do të pyesësh kush është aktori joni i preferuar? Jo. Pse? Nuk dua. Po jo më. S'dua pra. Se ti ke me merak ta thua aktorin tënd preferuar. Jo, unë e them Shulishën. Cili është? Nuk e shqiptar dhe është Rocky Balboa. Pa, i është i dhurë shumë, Laura, nuk përqen moj se i gjuan me grushta. Po të sua ti moj, nuk i gjuan me grushta, i është shumë i ëmbëj. Edhe që ta di si, e di pse e duam në të. Po se është boksier, dhe i është boksier. A, okej. Po se bë një omë për shdo personaj që e të regoj që këtoj. Verë pe imë. Që ishte kjo dhe njerë? Verë pe imë. Kush është kë?
E njëri? Zotë Rion Velian. Rion. Lalieri. Lalieri. Okej, Lalieri. Ju pëlqen Lalieri? Po. Nuk thuat kështu. Si thuat me? Po mirë mi e kam. Zotë Rion Lalieri. E bërë kja një vetë. Qëfar pushtimi keni për Lalierin? Është shumë djali, mirë se unë kam shkuar me shkollën. Ku ke shkuar me shkollën? Tek Lalieri. Aha. Për dhe e kam shumë djali. Po pse ke shumë gjerë? Më qerasi me biskota. E dyta, na dha një kshu stem që lexon Lali. Jo, që mos që të tjerët na besonin që ne kemi takuar Lali Eri, ne e bënë kshu. Ne ishim kshu në këmbë, ne po ecim kështu. Edhe na tha, "Prini, ku po shkoni ju?" Ha, unë isha këtu, edhe po mersha të këmura, unë me kshu së ndu të qëtë në kapi fati. Aha. Kula sa hatit. A, ishin të bukra, kështu që vendosin ishin të... Takova Lalierin. A, okej, dhe ishte prof për të rëguar që takove Lalierin. Qëfar të përqenë të margen të Lalierin? Që mbjell pëjmë shumë në Tiran. Okej, ti ke mbjell në njërë një pëjmë? Po. Ku e ke mbjell? Ne kemi mbjell në shkollë. Në shkollë? Në shkollë ne kej në kanë thënë që do të shojmë nga 1.000 lek dhe do mbjellim pëjmë. Okej. Okej, po, unë them ta kështë mbjell vetë, më margen. Ku të këshu lopatën, ti? Oke. Oke, mirë, sigura të kem bjëndi njërë një pëmë, apo një bim? Jo. Asë një herë më kem bjëndi. Asë një herë. Po mirë, mund të bjëndi është në një në Tiranë. Mund të bëjmë një të organizojmë një bashkë. Po. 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 Pra, jeni të gjithë dakord që pjesa që pëlqen më shumë është gjelbërimi. Po. Po. Oke, mirë. Kalojmë tek një tjetër figurë. Çdo jetë këtu ama. O, nuk e një. Jo. Vaçezela. Vaçezela, Vaçezela. E di unë e di. Këtë mua më pëlqejnë shumë këngët e Vaçezelës. Aha. Dhe kam kënduar disa herë valsin e lumturis. Ashtu, a? Po. Ti si Bora ke kënduar ndonjëherë një këngë të Vaçezelës? Po. Këngën e gjyses. Këngën e gjyses? Jo. Jo, është tjetër. S'është kjo? Jo. Cila është? Është një këngë. Zot një këngë do këndoj, veç për te o gjyshja ime, e dy mirë dhe s'të haroj, të shkaktova shumë trazime. O, sa e bukur. Nërko ti cilën këngë di mërgen? Valsin e lumturis. Pak të luta mu këndo? Të këndo e refren se do buqo asë fare. Buqit fare. Vals, o, vals, i on, në të bukrin atë, fusha tona i gjëllëron, kush për theni e të re, la, mirë tani, mos e lodh më zërin. Që mora e stop. Bravo të dyve. Shko uli aty me kalamajat, si çfarë do bëjmë? Do vi unë aty. Pra. Unë sot, shumë e lumtur që ju kisha, sepse ju dini që kam shpirt, që kam shumë gjan, edhe që jam fansja juaj numër 1, dhe që do jem kudo ku ju ndriçoni të shkëlqeni, dhe që do jem e para që duar trokas kur t'ju shoh të jeni të mëdhenj, të njerëz të rëndësishëm, shumë të bukur dhe shumë të ndjeshëm siç jeni tani. Të mos humbni asnjëherë. Jo. Ja. Po premtoni? Po. Po premtoni që do e ruani gjithmonë këtë cilëtërsinë dhe këtë pastërtinë që keni. Okej? Po. Këpër e kështu nga pëmkancër. 3, 2, 1! Shte një qefi madhë për mua, nuk e ditë, ritakoja Laurën, Margenin dhe Siborën. Edhe për mua? Që i takova në backstage. Që t'ja sjarën njerëzve. Që t'onë ku iku, këtë djallë, ku është duke. Jo këtu isha, i ruaj ta sa u bën gati. Jo këtë vishë praktikisht ai personi që fillon i huton në fëmijët nga backstage. Po, bëgjart e zeqme. Gjithë e si, bëmi gati tani për shkuar tek top 5, 5 këngët më sukseshme të muzikës moderne shqiptare, cilat keni qenë pikrisht ju që keni votuar në Top Awards, TikTok, Vizional, TV, shojmë cilat janë dhe këtë pas pak. Top 5 këngët më të votuara të javës. The Top List Top 5. Gjatë festivalit të ngjyrave në Tiranë, i ftuar ishte dhe Ylli Limani. Në momentin kur ai këndon këngën Harom,
fansat nuk e kanë lënë ta përfundoj pasi ata një zëri kanë kënduar të gjithë këngën duke bërë yllin të përlotej. Një video e postuar nga vetë në Instagram e tregon shumë bukur këtë moment. E në fakt këtij mendimi janë bashkuar edhe shumë prej artistëve MMZ të tregut shqiptar, si Aurela Gaçi, si Idrit Bejleri, Agnesa Vuca, Jonas Paiu e shumë e shumë të tjerë, të cilët kanë lënë komente mbështetëse dhe pozitive për muzikën e yllit. E kjo këngë për këtë javë starton 500 më të mirë. E shijojmë bashk, harron. New entry. Kida rikthehet fuqishëm në tregun muzikor me bashkëpunim me Lyrical Sound. Kënga Deja Vu debuton për herë të parë në The Top List dhe vjen direkt e renditur në vendin e 4. Kjo këngë mori shumë vëmendje dhe suport nga fansa, gjë që e vërteton më së miri votat tuaja. Me këtë hyrje, Kida rifortëson rekordin e saj si artistja me më shumë këngë të ndryshme një herë në klasifikim. Plot 11. Çuna, kush do të arrijë pari Kida? Ndjekim Deja Vu për herë të parë në The Top List. The Top List. Mendje Madhja vazhdon të jetë pjesë e top 3. Kjo këngë, edhe pse një këngë e publikuar në dimër, me shumë gjasa do të jetë një nga këngët që do të dëgjojmë më së shumti në klubet e verës. Lyrical Song me të dyja bashkëpunimet e tij vjen i renditur njëri pas tjetrit. Lyrical Lidri dhe MC Kresha sot në vendin e 3, Mendje Madhe. Drejtë në zemër ka rënë nga kryesimi dhe vjen si kënga e dytë më e votuar për këtë javë. Le ta ndjekim. Ti më qellove drejt në zemër. Aty ku vetëm ti di, për mua ka vetëm një emër. Jeti, jeti vetëm ti. Ti më qellove drejt në zemër, në zemër, në zemër. Jeti për mua. Vote now. Cast your vote now. The top list. Votoni tani në Top Awards piktopviz.channel.tv. Kënga më e votuar e javës. Number 1. Top Awards piktopviz. Sugjeroni artistin tuaj të preferuar për të bërë pjesë në Top List në Top Awards piktopviz.channel.tv. Top 5. Pesë këngët më të votuara të javës. The Top List. Top 5. Erdh një qeshor ritmi. Po iku tash një qeshor, se erdhi në fillim iku, apo akoma një qeshor. Është fantastike, është gjitha më e bukur e vitit. Do të thonë, okay, pas Krishtlindjeve. Është kështu si 14 marsi, si ditë e verës pak a shumë. E, afërsisht, afërsisht. Edhe ballokume. Mirë, okay. Bësh çep gjithsesi. Mirë, okay, ne do të ndodhim top culture, kishte gjithçka që përgatitëm për kënaqësinë tuaj dhe tonën sigurisht. Unë dojna kemi një jetë tonën dhe sigurisht do vazhdojmë tani ta jetojmë atë. Do festojmë një qeshorin tek rast. Do festojmë qeshorin me rrugat tona që na kanë taksur dynjaja, kështu që ju dini shumë ku mund të na rindiqni. Në YouTube pas 1 ose 2 orësh, por gjithashtu mund votoni edhe këngët tuaja të preferuara shqiptare në topawards.top.channel.tv. Thank you. Shihemi të shtunën tjetër me pafund surprizë. Yeah.